Zoti Skënder, nuk e di nëse u dëgjova. Po, jo, dëgjo, si duket edhe njëherë do ta fillojmë sepse ishte një pengesë edhe do ta fillojmë edhe një herë nga fillimi. Po më keq. Pati një shkëputje. Jemi gati atëherë? Officially begin. Fillim oficial, urdhëroni. Gati? Fillojmë. Po, nga fillimi po. Okay. Të nderuar zonja dhe zotrinj, miq dhe pjesëmarrës. Unë jam Teuta Nunaj Kortoçi. Jam doktore e shkencave ekonomike dhe pedagoge universiteti në Tiranë. Jam sot këtu sepse ndihem me zemër me shpirt pjesë e bashkëveprimit të diasporës për të kontribuar për shqiptarët. Ndaj me krenari dhe privilegji jam bashkuar grupit organizator të kësaj konference për të vazhduar punën e tyre të pandalshme për të bërë realitet projektet ekonomike për zhvillimin e trojeve shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Konferenca ndërkombëtare me temë investimet e huaja dhe zhvillimi ekonomik në Ballkanin Perëndimor organizohet nga Departamenti Ekonomik i organizatës Lobi SHqiptar në bashkëpunim me Forumin Shqiptar për Zhvillim Ekonomik në Serbi, me qëllim bashkërendimin e veprimeve mes mërgatës dhe drejtuesve politik dhe qeveritar shqiptar në Ballkanin Perëndimor për të realizuar objektivin final, zhvillimin ekonomik të trojeve shqiptare dhe përmirësimin e jetesës së bashkëkombësve tanë. Organizata mbarkombëtare Lobi Shqiptar është themeluar në vitin 2016, është regjistruar në Zvicër dhe përmjëntaria e saj shtrihet në vende të ndryshme të botës. Qëllimi i organizatës është bashkërendimi i veprimtarisë së organizatave shqiptare në botë në një kulm organizativ që të mundësohet integrimi i komunitetit shqiptar në diasporë dhe përmirësimi i imazhit të bashkëkombësve tanë shqiptar kudo ku jetojnë. Në organizatën Lobi Shqiptar janë angazhuar vullnetarisht intelektual, ekspert dhe profesionistë të fushave të ndryshme, si në kulturë, ekonomi, humanizëm dhe lobimi politik në Kancelaritë Perëndimore. Lejo-më të nderuar pjesëmarrës që në emër të grupit organizator të falenderoj me mirënjohje investitorët potencial që janë bashkuar kësaj konference. Një falenderim i veçantë shkon për përfaqësuesit politik dhe qeveritar nga Kosova, duke na nderuar me prezencën e tyre në konferencë. Njëkohësisht, falenderojmë dhe anëtarët e organizatës për pjesëmarrjen dhe angazhimin e tyre për realizimin e kësaj konference. Dear ladies and gentlemen, friends and participants, my name is Teuta Nunaj Kortoçi. I am a doctor in economy and a lecturer at a university in Tirana. I'm here because I joined the conference organizing group to continue the work in the conducting economic projects for the development of Albanians in Western Balkans. The international conference with topic Foreign Investment and Economic Development in Western Balkan was organized from the Economic Department of Organization Albanian Lobby in collaboration with Albanian Forum for Economic Development in Serbia, with the aim to contribute the actions between diaspora and Albanian politicians and government leaders in Western Balkan for achieving the final objectives in order to contribute in the economic development of Albania and improving the lives. In the name of the organization group, I would like to thank you very much, the potential investors and the politicians and government officials from Kosovo and the members of Albanian Lobby for the participation in the conference. Honorable participation. I have the pleasure to invite the founder and the president of the organization Albanian Lobby, Mr. Skënderbej Klaiçi. Zoti Klaiçi, është kënaqësi për mua t'ju ftoj të hapni konferencën me fjalën tuaj.
Faleminderit doktor Kauta, faleminderit për këto fjalë. Të nderuar zonja dhe zotrinje, qytetarë të dashur, lobistë dhe lobiste, të dashur kudo që gjendini. Ju përshëndes përzemërsisht në këtë konferencë rëndësishme e veçantë që ka të bëjë me zhvillimin ekonomik në Evropë, por me fokus të veçantë në shtetet e Ballkanit Perëndimor. Shpallit e hapur konferencën ndërkombëtare për ndërtën 1 maj, ditës ndërkombëtare të punëtorëve. Përderisa në shumë vende të botës kjo ditë shënohet në forma të ndryshme, si me protesta apo edhe me kremtime, ne sot kemi vendosur që në këtë ditë të takohemi dhe të shënojmë me një formë tjetër që do të printe zhvillimin ekonomik dhe hapjen e reja të punë të vendeve të punës, posaçërisht në vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, si Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malizi dhe Serbi. I theksova këto vende për arsye të ndryshme, por dihet se këto popull dhe këto vende ende vuajnë nga zhvillimi i dobët ekonomik dhe mos integrimi i tyre në strukturat euroatlantike. Më së shumti, kur popujt e këtyre vendeve kanë një nevojë të veçantë, sepse do të printe një jetë të mirë në vendet e tyre. Prandaj, ne kemi marrë një iniciativë si organizatë Kulm e shtirë në tërë botën në emrin Lobi SHqiptar në orientim euroatlantik që të angazhohemi në evidentimin, në kontaktimin e investorëve potencial si që janë vetëm disa sot këto në mesin tonë. Kjo iniciativë u mor nga Departamenti i Ekonomisë në Lobin Shqiptar, i cili departament është duke u zgjeruar me një shpejtësi shumë të madhe, ku po përfshin biznesmen dhe dashamirë të zhvillimit ekonomik në përgjithësi nga mbar bota. Vlen të përmendet se pandemia dhe përkrahjen e shumë të madhe që na u dha nga miqtë tanë të popujve tanë, e që me drejt e kemi quajtur Lobi SHqiptar dhe miqtë tanë apo partnerët tanë si që janë. Nderuari zoti Timo Glovasti nga Berlini, një shkencëtar, një fizikant dhe një ekspert në fushën e shkencës, por edhe ndërmarrës i fuqishëm. Zotri doktor Zev Triot nga Tel Avivi, një biznesmen dhe një ndërmarrës i shkëlqyer i cili ndërton në mes të dy shteteve Izrael dhe Gjermani. Zonja Nina Sternberg, një konsulente e shkëlqyer që do të doja të përshëndesja, që ka të pamundur pyetje nëpërmjet të platformës tonë, por tani është me telefon duke u pyqër dhe duke na ndëgjuar. Zotri Dario Baua, i cili angazhohet në një projekt gjigant për ekonomi të vendit me radhë të gjitha vendeve në rajon. Zoti Martin Leverberg, i cili është pyqër me projektet industriale të fuqishme si në energji, turizëm, infrastrukturë dhe shumë tjera. Zotri Alban Saliho, Mela Holding Group nga Venezia, Itali, të cilët janë pyqër edhe këta sot, zoti Jimmy Krasniqi, Allianz GmbH, zoti Deklev Jan, planifikim, ndërtim dhe prezentim i një teknologjie të ujit, zoti Hubert Diwald, eficient, energjia eficiente, zoti profesor Dr. Afrim Loko, mikrofinanca, Thomas Blazik, Kemal Aydemir, doktor i medicinës Marcela Sena, Mihail Schulz, Adel Al-Amadi, kirurg Arber Morina, Hisham Dishoni, Zenel Hoxha dhe shumë të tjerë. Kjo në konferencë nuk do të ishte mundshme sot, këto pa juve të dashur investues potencial. Të nderuar vllazonja dhe zotrinj. Falënderim të veçantë dua të jap edhe të gjithë pjesëmarrësve nga skena e qeverisë dhe institucionale nga Republika e Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi, Serbisë, por do t'i falenderoj edhe institucionet nga Shqipëria, edhe pse sot nuk gjenden për arsye të zgjedhjeve që ishin para disa ditësh në vendin e Shqipërisë. Do t'i falenderoj pjesëmarrësin nga institucionet sot që janë prezent këtu, Zëvendës kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Besnik Islimin, ministrin e Ekonomisë e Republikës së Kosovës, Artan Rizvanulli, Zëvendës kryeministrin e Republikës së Malit të Zi, zotin Dritan Abazović, nuk e di agjendën këtu, Zëvendës ministrin e Ekonomisë, zotin Ilir Kapitin, kryetarin e Komisionit për Punë të Jashtme dhe Diasporë, zotin Hakia Bazën, deputetin e Parlamentit të Republikës së Kosovës, Hidayet Hysenin, kryetarin e Forumit Shqiptar në zhvillimin për zhvillimin ekonomik në Serbi, zotin Muharrem Salihon.
Ndërruara zoni edhe zotrinj, duke lënë që sot jo të folni, unë do ta përcendoj me një fjalë. Bashkërisht jemi më të fortë dhe do t'i mundim të gjitha të këqijat që i kanosin njerëzimit, sikurse që është aktualisht bara që kemi Covid-19 dhe dëmtimi ekonomisë në shumë vende të botës. Ju falenderoj për në vëmendje dhe ju jap fjalën sërish pasi që ta them edhe fjalën gjermanisht zonës Teuta. Pra, sehr geehrte Damen und Herren, geehrte Bürger, Lobbyisten und Lobbyistinnen, wo ich immer so sich befinde. Ich begrüße Sie herzlich auf diese Konferenz von besonderer Bedeutung, die sich mit der wirtschaftlichen Entwicklung in Europa beschäftigt. Hierbei legen wir den Fokus auf die Länder der westlichen Balkans. Hiermit eröffne ich heute am 1. Mai die Konferenz zu Ehren der internationale Arbeitertag. Denn in wie viele Teilen der Welt ist der Tag in verschiedenen Formen wie Protesten oder sogar Feiern gekennzeichnet. Wir haben heute beschlossen, dass wir uns am heutigen Tag zusammentreffen und diesen 1. Mai in eine andere Form zu würdigen, in die wirtschaftliche Entwicklung und Schaffung von Arbeitsplätzen anführt. Vor allem in den Ländern der westlichen Balkanregion, Albanien, Kosovo, Mazedonien, Montenegro und Serbien. Ich habe aus verschiedenen Gründen auf diese Länder hingewiesen, da bekannt ist, dass diese Völker und diese Länder immer noch unter einer schlechten wirtschaftlichen Entwicklung und ihr nicht Integration in euroatlantische Strukturen leiden. Besonders wenn die Menschen in diesen Ländern ein besonderes Bedürfnis haben, weil diese zu einem besseren Leben in ihrem Land führen würden. Aus diesem Grund haben wir als weltweit verbreitete Organisation unter dem Namen der albanischen Lobby mit euroatlantischen Ausrichtung eine Initiative ergreifen, um potenzielle Investoren zu identifizieren und zu kontaktieren. Wir haben heute nur einige von vielen potenziellen Investoren heute bei uns. Diese Initiative wurde von der Wirtschaftsabteilung der albanischen Lobby ergriffen, das mit sehr hohen Geschwindigkeit expandiert und Geschäftsleute und potenzielle Investoren der wirtschaftlichen Entwicklung in Allgemeine aus der ganzen Welt einbeziehen. Wichtig ist auch zu erwähnen, dass ohne die große Hilfe und Unterstützung, die uns unsere Partner sowie auch Mitmenschen entgegengebracht haben, die wir zu stolz Partner der albanischen Lobby nennen können. Einige unserer Partner sind Timo Glowatzki aus Berlin, Wissenschaftler, Physiker und Experte auf dem Gebiet der Wissenschaft, aber auch Unternehmer. Dr. Zev Kliot aus Tel Aviv, ein brillanter Geschäftsmann und Unternehmer. Frau Sina Sternberg, eine ausgezeichnete Beraterin, die ich begrüßen möchte, die es unmöglich findet, eine Verbindung über die Plattform oder heute herzustellen, obwohl sie später telefonisch verbunden wird. Oder ist das jetzt momentan voll verbunden? Herr Dario Bauer, der an einem riesigen Projekt für die Wirtschaft des Landes beteiligt ist und alles, was heute hier ist. Also Herr Martin Leverberg, Energietourismus, Infrastruktur, ganz eine potenzielle Großinvestor für unsere Länder. Herr Alban Saliho, Mela Holding Group aus Venezia, Italien. Herr Jimmy Krasnici, Allianz. Herr Detlef Jan, Planung, Bau, Einführung einer Wassertechnologie. Herr Hubert Diewald, Energieeffizienz. Professor Dr. Afrim Loko, Mikrofinanz. Herr Thomas Blasik, Projektfinanzierung. Herr Kemal Aydemir, Landwirtschaft, touristische Zelte. Dr. Medizin, also Marcela Zeno, Medizin. Herr Michael Schulze, medizinische Behandlung von Krebs mit Galvanotherapie. Herr Adel Al-Amadi, Beratungswirtschaft aus Dubai. Der Chirurg Alba Molina, Medizin, Chirurgie. Herr Hisham Dishoni als Attaché von Wirtschaft aus Dubai. Herr Zenel Hoja, Handelskammer England, Albanien. Also diese Konferenz wäre heute und hier ohne unsere Freunde und potenzielle Investoren nicht möglich.
Sehr geehrte Damen und Herren, besonderen Dank spreche ich an alle Teilnehmer aus Regierung und institutionellen Einrichtungen aus der Republik Kosovo, Nordmazedonien, Montenegro, Serbien sowie möchte ich mich auch bei den Institutionen aus Albanien bedanken, auch wenn sie heute wegen der Wahlen, welche vor einigen Tagen stattgefunden haben, nicht teilnehmen können. Ich möchte mich der Teilnehmer der heutigen Institutionen bedanken, die hier anwesend sind. Der stellvertretende Ministerpräsident der Republik Kosovo, Herr Besnik Bislimi, Wirtschaftsminister der Republik Kosovo, Frau Artane Rizvanoli, stellvertretender Ministerpräsident der Republik Montenegro, Herr Britan Abazovic, der Stellvertreter der Wirtschaftsminister, Herr Ilir Kapiken, Vorsitzender der Ausschuss für Auswärtige Angelegenheiten der Diaspora, Herr Absi Abasi, Mitglied des Parlaments der Republik Kosovo, Herr Hüdayet Hüseyni, Vorsitzender des Albanischen Forums für wirtschaftliche Entwicklung in Serbien, Herr Muharrem Salim. Meine Damen und Herren, ich möchte meine Ansprache mit folgendem Satz beenden. Gemeinsam sind wir stärker und werden alle Übel besiegen, die Menschheit bedrohen, dass wir derzeit die Last von Covid-19 und der Schaden für Wirtschaft in vielen Teilen der Welt überwinden müssen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Hiermit übergebe ich erneut das Wort an Dr. Teuta, um den Verlauf der Konferenz fortzusetzen. Zgodnia Teuta, fjala për ju, vazhdojmë tutje. Faleminderit Skënder. Teuta, në mikrofoni, lutem. Thank you, Mr. Klaiçi. Faleminderit, Zoti Klaiçi. I have the pleasure to invite the Director of Economic Department of Albanian Lobi, Mr. Përparim Nishori. Kam kënaqësinë të ftoj drejtorin e Departamentit Ekonomik të organizatës Lobi SHqiptar, Zotin Përparim Nishori. Fjala për ju. Zotë Përparim, ju lutem hapni mikrofonin, se nuk dëgjojni. Tash me mikrofon më. Faleminderit. Fjala për ju. Faleminderit zoja Teuta. Përshëndetje të gjithëve. Po e nis duke i falënderuar për pjesëmarrje gjithë juve që gjetët kohë sot për një maj. Fillimisht po i falenderoj investitorët, nga se tradita jonë shqiptare bën që të respektojmë një koqirin. Një falenderim të madh shkon për gatishmërinë e qeveritarëve tanë që pranuan të përgjigjen ftesës tonë për një bashkëpunim diasporë qeveri. Edhe një falenderim i veçantë shkon për gjithë lobistët cilët me punë me palohë mundësuan jetësimin e kësaj konference. Do të jem shumë i shkurtë realisht sepse qëllimi është që të tjerë ta marrin fjalën. Kjo konferencë ka konkretisht një qëllim. Ajo është tërheqja e investitorëve drejt trojve shqiptare, pra drejt Ballkanit perëndimor. Me këtë rast e ka qëllimin e vetëm është krijimi i vendeve të reja të punës, e cila ndikon direkt në stabilitet ekonomik. Do të thotë, me këtë dua të theksoj që politikat tona shqiptare apo politikat e qeverive tona shqiptare duhet përcaktohen drejt një modeli ekonomik apo bështetim i modeleve të ndryshme ekonomike që do të mundësonin lehtësimin e investimeve të investitorëve cilët kemi arritur sjellim sot, edhe cilët do të vinë edhe në konferenca të tjera. Unë kisha me nis me dy pyetje, sepse pas me siguri do të jetë edhe fjala drejt qeveritarëve, e pastaj do ta kemi edhe fjalën e investitorëve, është cilat janë politikat apo cilat janë lehtësimet që ofrojnë qeveritë shqiptare. Në këtë rast, qeveria e Kosovës, sepse me sa pashëm, qeveritë tjera nuk kemi prezente. Kështu që dyta është cilat janë nevojat e qeverisë sonë dhe në cilat fusha konkretisht për të arritë të përcaktojmë, do të thotë të arrijmë të përcaktojmë edhe fushat në bazë të investitorëve që kemi sjellë.
Ne sot kemi provu të sjellim disa investitorë cilët interesohen shumë për vendin tonë. Edhe me këtë rast do t'ja lë fjalën secilit që të paraqet programin e tij në ato që ka shpreh interesim. Mas fjalës ime kërkoj nga zonja Teuta që nëse duhet ta them këtë edhe në francëzisht apo nëse ka dikush prej investitorëve që flet gjuhën frange. Ju falenderoj. Nëse mundeni për të bërë një përmbledhje të fjalës në anglisht, duke qenë se gjuha e konferencës është shqip dhe anglisht, ose nëse mund të ndihmoj kolegja jon që do jetë edhe përkthyesja e konferencës zonja Rita Veli. Pra, gjuha e konferencës është shqip dhe anglisht dhe ftoja të gjithë pjesëmarrësit, që sidomos për pjesën shqiptare të zgjedhin nëse duan që prezantimin e tyre ta kryejnë në shqip ose në anglisht. Kolegja jon do na ndihmoj për të bërë më pas një përmbledhje. Okej, faleminderit. Faleminderit juve. Zonja Rita? Rita, mund ta merresh fjalën? Zonja Rita, mund të bëni një përmbledhje të fjalës së zotit përparim? Apo mund dëgjohem? Po. In the name of the director of the Albanian Lobi, Mr. Përparimi, he thanked every participant here for taking the time on the day of labor for participating in this conference, and he wanted also to thank the Albanian and Kosovar investors and the potential investors for taking part in this conference today. Also, he wanted to explain the possibilities and the opportunities that every investor has from this conference to understand what the potential problems or the potential questions would be, and these would be also explained in this conference through our participants and through the government. Thank you very much. Faleminderit zonja Rita për përmbledhjen. Thank you very much, Mrs. Rita. I have the pleasure to invite the Vice Prime Minister of Republic of Kosovo, Mr. Besnik Bislimi. Faleminderit dhe kënaqësinë të ftoj së vëndës kryeministrin e Republikës së Kosovës, zoti Besnik Bislimi. Fjala për ju. Shumë faleminderit zonja Teut, faleminderit shumë zoti Klaiqi për ftesën që të jem pjesë kësaj konference e cila është lidhjen më të fuqishme mes diasporës, po dhe investitorëve potencial nga jashtë dhe vendeve tona në Ballkanin Perëndimor. Në qoftë se dakord, unë kisha vazhduar në gjuhën angleze, në mënyrë që përkthimi pastaj të jetë më i shpejt nga facilitatorët të brenda konferencës. Faleminderit, zoti Besnik. As you know, from 14th of February, Kosovo got a new government, which started actually to act at March 22nd. A government with a relatively strong mandate to initiate reforms, and a government that pretty much is presenting a program that is quite different from the existing economic models here in Kosovo. We will have our government program ready next week and then present it to the parliament for further discussion. But as you will see in this government program, it is dominated by three pillars. The first one will be to make sure that the country gets relatively speed out of the pandemic in both health terms and economic terms, so that the life goes back to normality. And the other two pillars will be sustainable growth with more jobs, especially for youth and females, and the other one, a rule of law. These two priorities, jobs and justice, go hand in hand, as each of them complement the other one. And from my experiences in the past, one of the main factors that has scared potential investors was the problem with the rule of law or the presence of corruption. Pretty much everybody is now convinced that in the new government,
there will be no tolerance or zero tolerance for corruption, which pretty much could encourage both diaspora but also other investors to come in our country. One of the steps that we want to undertake in the next few months is to take the Kosovo Investment and Promotion Agency from the Ministry of Trade and Industry and locate it within the Prime Minister office to make sure that we show the importance of attracting foreign investors. And together with the transfer of the institution, we will make sure to completely reshuffle it so that it can handle the new priorities of the government. Together with that, the Prime Minister office also will take complete responsibility in handling with strategic investors. So pretty much every investor that gets the status of a strategic investor will have to deal with the Prime Minister office. And at the same time, Chiesa will make sure to appoint some economic attaché within the key embassies of Kosovo, mainly in those countries where our diaspora is strong and where there is potential to attract foreign investors. In these 5 weeks of the new government, we already had many meetings with potential investors in different sectors. For example, renewable energy seems to be an attractive sector for foreign investor, but telecommunication as well, given the characteristics of the labor market in Kosovo. Food processing industry seems to be very attractive, but also tourism, rural development, and metal industry. But it's not limited to these sectors. I think my colleague from Albania wanted to know something more about the tax incentives or other incentives provided to foreign investors. We have here the Minister of Economy, Ms. Artana Rizvanoli, and the Deputy Minister of Finance that are here with us and could join later the works of the conference. And in the past, this job was led by our former Deputy Prime Minister, Haki Abazi, who is also together with us now in a new role as the head of the Parliamentary Committee for Foreign Affairs. I will probably stop here. I will just want to inform you that we have several countries interested to engage in these conferences for potential investors. We are planning to have such a conference with Australian investors, but also from England, UK, US, and so on. Our goal is to make sure that we prepare these conferences at a very high level so that potential investors understand the level of seriousness of our involvement in this process. Thank you very much. Wish you a fruitful conference today, and I will continue to be active if in need to get involved again. Thank you very much. Señorita. Lutem merni mikrofonen. Also der stellvertretende Premierminister, Herr Besnik Bislimi, hat uns die Möglichkeiten unserer neuen Regierung präsentiert, also wie es erleichtert wird, Investoren in Kosovo zu investieren, was die Möglichkeiten und was die Ziele angeht, in welchen Bereichen wir genau also orientiert sind. Und es wird sogar in dieser Konferenz präsentiert, wie leicht die Möglichkeiten sind, als Investor, also in Kosovo, zu investieren können. Und er hat uns sogar eine sehr schöne Konferenz gewünscht, wo wir alle erklärt bekommen, was die Möglichkeiten und alles betrifft. Ich bedanke mich. Mrs. Rita, thank you very much.
Thank you very much, Mrs. Bislimi, for your participation and your words. And now I want to invite Mr. Ilir Shqiptar from the Ministry of Economy of Republic of Kosovo. Faleminderit, zoti Bislimi, për pjesëmarrjen tuaj dhe të doja të ftoja zotin Ilir Shqiptar nga Ministria e Ekonomisë e Republikës së Kosovës. Zoti Shqiptar, fjala për ju. Ndoshta një gabim është ministrja zonja Artane Rizvanolli, nëse është këtu, nuk e di. Po, këtu jam. Ordroni. Faleminderit shumë, zonja Tehuta, zoti Klaiqi. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi që të marr pjesë sot dhe të njoh të gjithë juve dhe investitorët potencial që kanë shprehur interesim. Atëherë për hir të eficiencës po prezantoj në gjuhën angleze sikurse edhe zëvendës kryeministri. I would start by trying to answer the question which was posed earlier, which is what are we as a government doing to attract foreign direct investment, and what do we as a country offer and what kind of incentives do we offer. I would like to start by saying that what is different and what we are committing to make different is that we are going to improve the rule of law, as Vice Prime Minister Bislimi said earlier. And particularly in the economy, we are going to fight against informality and corruption, which in the past has led to unfair competition and has led to many foreign direct investors that were interested ending up leaving the country or making an investment and then regretting and leaving again. So I think it is very important for us as a country to make sure that, and for the government to make sure that this kind of mistakes, we do not repeat this kind of mistakes, but also we make sure to prevent any similar cases also at lower levels of government, I would say. So in this case, we want to encourage any investors that do happen to come across any such hiccups to be in touch with us. Investment in human capital is another aspect which we are taking very seriously, and this is a more long-term investment. So in addition to investing and incentives for training by firms, we want to improve primary education and secondary education, particularly vocational secondary education, and to align it with the needs of the labor market. In terms of incentives, I would say that we as a country already provide, in terms of fiscal incentives, we do not really need to provide particular incentives, as we already have a very low personal income tax, but also corporate tax. We have a personal income tax ranging from 0 to 10%, and a corporate tax of only 10%. I think what is missing, what we have been missing, is simply becoming an attractive country for foreign direct investment per se, rather than due to the fiscal policies that we have adopted in the past. We are a small country, small landlocked country, and one with a relatively low income. However, we have a young, highly educated population, English, German speaking, which can make a big difference to foreign direct investors. And we do have access to the EU market as well as CEFTA countries. So in this respect, and we are working on improving our infrastructure to further improve access to these countries. With regard to strategic investments, something that Vice Prime Minister Bislimi mentioned earlier also, here I would say that in the past we have had some deficiencies, major deficiencies. We have been going through
we have been going through the law and the procedures that were undertaken so far. And we would like to here also make some significant improvements. We want to revise the law on strategic investment so that the cases are treated on more transparent criteria and based on clear principles and criteria, which was not always the case to date, we believe. Energy is in the portfolio of the ministry which I run. I would say that energy is a big priority for us as a government. We are at a time when policies need to be made that will affect not only the energy sector, but the whole economy for decades to come. And here we are committed to making these policies based on evidence and also taking into account the environmental impacts of our generating capacities. Both energy efficiency and renewable energy will be part of this policy. However, in the energy sector, as opposed to quite, I would say, sometimes chaotic and arbitrary decisions that have been made in the past, here we need to make sure that in the future, whatever policy decisions are made will be based on the energy strategy which will be developing during this year. And any specific incentives that will be given for the energy sector will be based on this strategy in the future, which will also allow more transparency for investors, which I think is good for both sides. And I will end it at this, and I'm open to any questions later. Thank you so much, Mrs. Rizvanoli. Now, Mrs. Rita. Zonja Rita mund të bën një përmbledhje. Rita kishte probleme. Zonja Ministre. Rita kishte probleme si duket me mikrofon, me ndëgjueshmëri. Lutem zonja Teuta, nëse mundën e shqip, mandej shoh në gjermanisht. Besoj se tek pjesa e shqipes të gjithë e kemi dëgjuar. Po. Për pjesën Mundeni me shpjegu edhe një herë. Unë doja të falenderoja ministrin për prezencën, për fjalën, për të gjitha objektivat kryesore që ka qeveria Kurti, ku energjia ishte baza, objektive bazë të zhvillimit ekonomik, dhe njëkohësisht për të gjitha lehtësitë që qeveria do të ofronte për të mbështetur investitorët, investimet në Republikën e Kosovës. Zonja Rita në gjermanisht. Atë do të falenderoja zonjen minister, zonjen Rizvanoli. Ich werde das auf Deutsch sagen, also wir bedanken uns ja die Ministerin Frau Rizvanoli. Sie hat uns nochmal das alles erklärt, dass die Prioritäten in Kosovo sind mehr oder weniger Energiebereiche und verschiedene andere Tourismus und so. Wir gehen weiter mit unserer Verlauf. Ich shkojmë përpara me zonja Teuta, me programin, sepse Thank you again, Mrs. Rizvanoli. Now I have the pleasure to invite Mr. Ilir Kapiti from the Ministry of Economy of Republic of Kosovo. Mr. Kapiti. Dhe doja të ftoja, kam kënaqësinë të ftoj zotin Ilir Kapiti nga Ministria e Ekonomisë në Republikën e Kosovës. Zoti Kapiti, fjala për ju. Zoti Kapiti? Zoti Kapiti, doni me marrë mikrofonin.
Do t'i kapiti merrni mikrofonin aty, Krishni, më lutem. Atë shkojmë tutje, nuk ka problem, vazhdojmë. A po më dëgjoni tash? Po, tani po. Po. Faleminderit zoja Teuta, faleminderit zoti Klaiçi. Unë jam Ilir Kapiti, jam zëvendës ministri i Financave në Republikën e Kosovës. Prezentimin do ta vazhdoj në gjuhën angleze për hir të gjithë atyre që janë duke marrë pjesë. I'm a deputy minister of finance, and I'm delighted to be with you today in this conference. I would like to present a few key points in relation to the foreign direct investments and possibilities that Kosovo has for foreign direct investments. It is my pleasure to say that I consider and I strongly believe that Kosovo is one of the best places in Southern Europe to invest. And by saying that, I mean because of the climate that exists in Kosovo, because of the low taxation, and is one of the rare countries that we don't tax the dividend. We also lately improved the infrastructure, and we are well connected to all the parts of the world using the ports in Albania and other roads. The major investments have been made in the infrastructure, and we will continue to facilitate everything what is possible to attract the foreign direct investments. And in this matter, the way we see to move forward is twofold. One is the diaspora that traditionally has been looked as a facilitator of the liquidity, and that has to stop. We want the diaspora to invest, and in economic recovery, we plan thoroughly how the opportunity is going to be developed for people that they lived abroad and they wanted to invest in the home country. But also to the other companies, multinational companies, we do have very soon in place what we call one-stop shop, that whoever wants to invest, all the administration sort of hassle will be not in a place that it will be an obstacle to open a company or to find the resources, or the government will assist with every plan that they have, and we will facilitate land and infrastructure if the factories are built up in our country. It is worthy to mention that we have foreseen in our plan to open the commercial court, which is designated to the businesses that they will invest in the country, and if they have any problem, it will be solved as soon as possible. In the past, it was sort of delays, that the obstacles that they presented to the courts used to be longer than it should be, and we are determined to avoid such circumstances again to happen. It is also worth to mention that we will sort of continue to help any investors in particular fields that they want to invest. As I pointed out, in a one-stop shop, they can raise the questions and then we will assist them. Also, it is worthy to mention that repatriation of the money, 100%, it is available in this country. We don't have any sort of obstacles if somebody wants to repatriate money in their own country. We will very soon, as the Deputy Prime Minister mentioned, come up with a recovery plan, and it is a plan that it will foresee, in addition to domestic companies, also the foreign companies, facilitating them to invest in Kosovo. I will not continue further with the points, and I will be available if somebody has in particular any question that they want to clarify. Thank you. Mr. Kapiti, thank you so much. If you want, you can make the nëse dëshironi, juve mund të bëni vetë një përmbledhje në shqip, ose mund të ftojmë kolegen tonë Rita për të vazhduar me pjesën e përkthimit.
Zoti Ilir apo zot Rita? Zoti Ilir, do vazhdoni juve? Me një përmbledhje shumë të shkurtër. Unë atë që pate thash në gjuhën shqipe. Po, në gjuhën shqipe. Që duke qenë se jeni vetë prezent, mos bëjmë neve fjalën për kryen e fjalës tuaj. Shumë përmbledh si fjalën. Unë kjo ka ndëgjoj fare. Zonja Rita? Zoti Ilir, na dëgjoni? Also, ja. Po hören Sie. Also, wir hatten vorhin den Herrn Capiti, den stellvertretenden Prime Minister von Ministerium für Finanzen und wirtschaftliche Entwicklung. Der hat uns präsentiert, dass die neue Regierung grundsätzlich in die Möglichkeiten für wirtschaftliche Erholung einen neuen Plan veröffentlichen wird. Und der wird in den nächsten Monat veröffentlicht. Der wird die Möglichkeiten präsentieren, wie Investoren also in Kosovo investieren können, was die Unterstützung angeht und dass es keine weiteren Probleme wie im Prozess von Investierung geben wird und zusätzlich noch, dass es weitere Möglichkeiten geben wird in diesem Plan. Dieser Plan wird veröffentlicht nächsten Monat und der präsentiert die Möglichkeiten, wie man im Kosovo investieren kann. Also zusätzlich noch, dass Kosovo ein sehr, sehr wichtiges Staat des Südeuropas ist, mit einer sehr, sehr guten Position. Also was zusätzlich noch die Investitionenmöglichkeiten erweitern kann. Also es besteht keine weiteren Probleme wie in den vorherigen Regierungen, weil hauptsächlich die Unterstützung für die Investoren da sein wird und die Möglichkeiten auch veröffentlicht werden. Dankeschön. Thank you so much, Mr. Capiti again. Faleminderit Zoti Capiti për fjalën tuaj. And now I have the pleasure to invite the president of the Albanian Forum for Economic Development in Serbia, Mr. Muharrem Salihu. Kam kënaqësinë dhe nderin të ftoj presidentin e Forumit Ekonomik për Zhvillim në Serbi, Zotin Muharrem Salihu. Zoti Salihu, fjala është për ju. Faleminderit zoja Nunaj, përshëndetje për të gjithë të pranishmit, përshëndetje për kryetarin e Lobi SHqiptar, I cili në bashkëpunim edhe me Forumin Shqiptar këtë vit po organizojmë këtë konferencë shkencore. Për ne është konferenca e dytë me radhë pas asaj të vitit 2019. Desha të përshëndes ngrosisht edhe të gjithë qeveritarët që po na suportojnë me pjesëmarrjen e tyre fillimisht, me shpresë se do të vazhdojmë bashkëpunimin e ngushtë edhe në realizimin e këtyre objektivave. Forumi Shqiptar është një ideja e Forumit Shqiptar për zhvillim ekonomik në Serbi është themi një lloj porti ku do të mund të ankoronin idetë e tyre apo investimet e tyre, qoftë përmes kompanive të ndryshme nga rajoni apo nga kontinentet e ndryshme, por edhe nga shtetet përreth neve, ato shqiptare kryesisht, dhe forumi ka për synim të shërbejë si një lloj të ofrojë një lloj suporti apo logjistike në terren, duke pasur parasysh gjendjen e komunitetit tonë në atë hapësirë atje. Ndër vite, Forumi Shqiptar për Zhvillim Ekonomik ka arritur të zgjerojë një portafolio të operatorëve të ndryshëm ekonomik në fusha të ndryshme, sidomos të atyre lëmive të cilat gjejnë terren në atë hapësirë atje. Dhe ndër vite ka bërë identifikimin e fushave ku edhe mund të investohet në vijshmëri, dhe me thonë si mbas intereseve që këto kompani mund shprehin. Forumi në esencë lind me njëherë pas marrëveshjes së Berlinit, e cila kishte për synim kryesisht të promovonte qarkullimin e ideve, njerëzve, kapitalit dhe mandrave. Prandaj ideja jonë është që të qëndrojë në këto rrjedha, duke përcjell ato dhe duke qenë aktuale me ngjarjet në rajon, në mënyrë që në një moment caktuar, sa më shpejt jetë mundur
të kanalizoj këto investime në për ato hapësira të cilat për momentin janë më të... Topa. Okej. Unë do përmendi shkurtimisht disa fusha në të cilat forumi aktualisht i ka identifikuar, është fusha infrastrukturës, është fusha e turizmit. Në turizm kemi turizmin shëndetësor, turizmin termal dhe turizmin malor, pastaj kemi investime në fushën e minjerave dhe në blegtori. Forumi shqiptar, siç e thash në fillim, është edhe partner në këto investime dhe për cilin do që ka interes të shprehet në këto fusha, është e gatshme të bëhet pjesëmarrës nëse ky interes shprehet nga palët e caktuara, përveç që ato që i thash në fillim ofrimit të një streha apo të një porti ku mund të ankorohen qoftë për fillim qoftë gjatë këtyre investimeve. Do të rezervohem këtu duke ju falenderuar ngrësisht për këtë pjesëmarrje dhe nëse shprehet nevoja gjatë konferencës mund të kyçem për detaje sipas kërkesave të ndonjë investitori eventualisht. Ju faleminderit shumë. Faleminderit zoti Salihu për fjalën tuaj. Zonja Rita, i lutem. Mund të bëni një përmbledhje të fjalës të zotit Salihu? Also der Herr Salihu ist der Direktor von albanischen Lobi und der hat also für die Gründung, das ist ja die zweite Konferenz seit 2019, wo ganz viele Investoren teilnehmen können und wo die Möglichkeiten auch angeboten werden, was die Unterstützung von albanischen Lobby gegenüber die Investoren betrifft. Also falls es Interesse in Tourismus oder Bergbau besteht, steht der albanische Lobby immer zur Verfügung mit Hilfe für Prozeduren, was den Prozess angeht. Und auf jeden Fall ist es eine Bindung zwischen den albanischen Lobby und auch die kosovarische Regierung. Also was die Investitionsmöglichkeiten betrifft, steht der albanische Lobby immer zur Verfügung zu den Investoren. Dankeschön. Zu ergänzen wollte ich Faleminderit. Zoti Salihu, mund ta vazhdoni për fjalën tuaj edhe në gjuhën italiane? Veç pak, zonja Teuta, vetëm për plotësim, dua të një sqarim zu ergänzen. Der Herr Salihi ist der Vorsitzende der Albanischen Forum für wirtschaftliche Entwicklung in Serbien, also Herr Muharrem Salihu. Natürlich ist er auch ein Direktor oder eine Vorstandsvorsitzende der Lobby, albanische Lobby in Italien. Und das wollte ich nur zu ergänzen. Vielen Dank. Faleminderit zoti Salihu, fjala për ju. Faleminderit. Signore e signori, volevo ringraziarvi per la partecipazione. Come con maggior parte di voi abbiamo contattato nel passato per il ruolo che ha preso il Forum per lo sviluppo economico in sud della Serbia, nelle tre municipalità Preševo, Medveđa e Bujanovac. Oggi siamo qua per ripetere più o meno le stesse cose, quindi abbiamo questi campi già individuati in quale il forum sta operando assieme a voi, e quindi l'idea principale è di allargare questa collaborazione con eventuali investitori dalle altre parti o dagli altri stati, che oggi per maggior parte li vediamo dalla Germania e dagli altri stati. Quindi come abbiamo già individuato c'è il turismo, che è un campo tutto libero da sviluppare, da portare avanti. Ci sono le miniere, abbiamo le infrastrutture e abbiamo anche un campo importante, soprattutto nei tempi d'oggi, dove puntiamo tutti per un cibo biologico, diciamo così, il campo di agricoltura. Vedo che oggi in questa conferenza ci sono anche varie società che possono offrire una collaborazione, interessi, hanno espresso anche interessi di investire in questi campi, quindi
quello che volevo dire è che nella speranza di uscirne prima possibile di questo tunnel di pandemia, noi stiamo organizzando già il prossimo incontro sul posto, che sarebbe a Medvegia, a parte con investitori dello Stato italiano, quindi andremo ad aggiungere tutti questi signori che oggi sono presenti qua e possono avere l'interesse di fare la strada assieme a noi. Vi ringrazio per la partecipazione, penso che siamo anche un po' fortunati perché oggi, anche se è un giorno festivo, la maggior parte del governo del Kosovo è presente con noi, che ci segue, e questo è un segno molto incoraggiante per noi, nella speranza di poter portare a termine questi interessi nostri, visto che si tratta di investire in una zona confinante non solo con il Kosovo, ma soprattutto con la Macedonia Nord, Bulgaria, e essendo in sud della Serbia, quindi diventa un angolo importantissimo. Vi ringrazio per la pazienza e do la parola all'organizzatore. Faleminderit zoti Saliu. Tani vazhdojmë me pjesën e dytë të konferencës, ku fjalën do ta kenë investitorët potencial. Thank you very much, Mr. Saliu. Now we can continue with the second part of the conference, and we are the potential investor to speak now and to present their projects. I have the pleasure to invite Mr. Timo Glowacki. Mr. Timo? Yes, can you see me? Can you see me? Okay. Hello, can you see me? Thank you. Let me say first a wonderful welcome for all members here in the conference, and I'm the representative in Germany for 3 organizations. First, for a company for geophysical affairs, we can call it, just to find resources just like oil or gas or gold, silver, raw materials very efficiently and fast. The second organization is an organization, the biggest in Germany, for energetic and informative medicine. It's very interesting, maybe concerning the topic, the issue of Corona. And the third organization I'm representing here is the organization, it's been called Technology for Peace. Maybe this is a very interesting topic to talk about, because everything what we can evaluate here just to place and do something in a good form is to do it in a peace form, to be interested in the advantages in each country and to combine it and to enhance the potential so that the whole country is get into a better condition, in a better state in business, and also in representing their own kind of good foods or other potentials. Yeah. I'm here just representing these kind of potentials, and also interesting investors who are interested in to invest in your kind of countries in that part. Sorry, these here in Germany and Berlin, and just to invest into interesting potential concerning your countries. And we are very interested to hear maybe if there are some possibilities just to get a real good focus in potentials concerning the countries, yeah, to find the right potentials and to find the right people to do it, yeah, because we can talk about many topics, but we have to be very focused when it comes to make it, put it into reality, good potentials in business. Yeah. This is the main topic that I'm represent here with my partners here in Germany, in Berlin. Yeah, and I'm proud to be here to take part, maybe to put some good influence to make it happen. Yeah, that's all. Thank you. Thank you so much, Mr. Timo. Zonja Rita, mund ta bëni një përmbledhje, ju lutem, në gjermanisht. Thank you so much for your presentation and your words you explained. Mrs. Rita,
translation. Mrs. Rita? Oder wenn wir der Thema hier haben, also kann ja schon Deutsch das erklären und dann, wenn es nötig ist, also wir können auch Albanisch. Also ich denke, es wurde alles also verständlich gesagt von Herr Glowacki schon hier zu sehen, Timo. Also du kannst auch ein bisschen auf Deutsch und dann kann ich auch erklären auf Albanisch an die Regierungsleute und so. Okay, soll ich das nochmal auf Deutsch tun, Scanny? Nein, Oder? Ja? nicht alles, nur einfach das zusammenfassen, nur kurz. Okay. Ich bin der Repräsentant hier in Deutschland, Berlin, entsprechend für 3 Organisationen, ja, die sich A im medizinischen Bereich und im geophysikalischen Bereich bewegen. Ich bin der Mitglied einer großen medizinischen Gesellschaft hier in Deutschland. Seit über 20 Jahren hat sich diese etabliert und jetzt gerade in Corona-Zeiten ist das ein interessantes Thema, wo sich sehr viele Ärzte und Fachkräfte zusammengefunden haben, die daran auch interessiert sind, die Situation hier mit Corona eben halt auch noch, sagen wir es mal so, besser zu handhaben. So möchte ich das mal beschreiben. Das zweite ist eine Organisation, ich stehe einer Firma vor, die im geophysikalischen Bereich einen Service anbietet, um entsprechend Rohstoffressourcen schnell und effizient zu finden, weil das eben halt das ist eine unserer Haupttätigkeiten, eben halt auch wesentlich ist, um Ländern zu helfen, in ihre sogenannten wirtschaftlichen Potenziale zu kommen. Ja. Und die dritte Organisation ist eine Organisation, die heißt Technologies for Peace, Technologien für den Frieden, weil das Wort Frieden in allen Verhandlungen und auch gerade in unserer heutigen Zeit eigentlich nicht mehr den richtigen Ausdruck bekommt, aber wesentlich ist, wenn es darum geht, wirklich gutes Business zu machen, was im beiderseitigen Interesse eben halt allen Ländern hilft. Ja? Und es kommt heute zu wenig zur Sprache und deswegen freue ich mich, das Thema eben halt hier auch heute einbringen zu können. So, das war es eigentlich mal kurz zusammengefasst. Ja. Vielen Dank, Timo. Und du hast ein Problem, Timo Glowacki, është shkencëtar edhe një fizikant shumë i madh të njohur në Evropë. Ky përfaqëson 3 kompani këtu, të cilat janë të gjitha të interesuara domethënë në investime në Kosovë. Ne jemi në kontakt që shumë kohë me Timo Glowackin, do të thotë në mjektësi, siç e tha, në miniera dhe minerale, domethënë në çështje të ndryshme dhe një kompani e cila quhet teknologji për paqe, nëse e përkthejmë kështu, dhe do të thotë për krah investimet në tërë vendet tona atje, kështu që vazhdojmë tutje. Faleminderit, vielen Dank, Timo. Wir müssen weitergehen mit anderen Programm. Unë du me cek edhe një personin të uta, zoti Haki Abazi, drejtor për diasporë për investime, e kemi harruar, por para se vazhdojmë, kam një lutje publikisht ta them se zoti Besnik Beslimi me zotin Ilir Kapitin, këta kanë edhe një obligim tjetër, ndoshta do të ishte mirë që të kalojmë pak prej agjendës dhe të bëjmë këtë, që nëse ka dikush nga investorët, para se sa me fillu, do të thotë këtë prezentimin e tyne, nëse ka ndonjë pyetje dikush për zotin Beslimi dhe zotin Ilir Kapiti, atëherë domethënë ta bëjmë tani. Nëse jo, të mundemi edhe ma vonë, por nëse nuk kanë pyetje, të vazhdojmë me agjendën që e kemi. Also, soll ich das auf Deutsch sagen oder wollen wir hören nur auf English? Also, Sonja Teuta, you do them English. Okay. Mrs. Investitors, if you have some question for our participants of Government of Kosovo, Mr. Bislimi and Mrs. Kapiti, you can do it now before you can explain your projects. Okay, me? If someone have some question. Më falni, a mund të një pyetje për Zavetës kryeministrin, zotin Bislimi? Jam Nasser Sherifi.
nga groci i Austrisë? Po, mund ta kryeni, mund ta bëni. Ndërkohë do ju lutesha zotit Bitlimi nëse është në linjë. Po presëm po. Zoti Bislimi, zoti Kapiti, ju lutem mund të konfirmoni prezencën tuaj. Zoti Kapiti është prezent, zoti Bislimi është prezent. Faleminderit për prezencën tuaj. Ju lutem mund të vijoni me pyetje. Do të kisha intervenu, domethënë këtu në Serban. Ju lutem do të kisha domethënë pyetjet të cilat i kanë investorët e huaj, ndërsa na jemi të gjithë investor, por ju kisha lutur këto pyetjet të cilat kanë investorët e huaj derisa i kemi qevetarët këtu. Ju kisha lutur. Noch einmal, also diejenigen, die Interesse oder die Fragen stellen wollen, solange die Stellvertreter vom Premierminister da ist, weil er hat andere Aktivitäten, er wahrscheinlich andere Fragen irgendwie hat, also solange die sind da. Oder wir können auch anderes machen, also die Fragen stellen mit also schriftlich. I have a question. I have a question, a direct one. Yeah? Yes, okay, Timo. Yeah. First one, I've mentioned it. We are interested to enhance the potential in a country in a healthy way. So it is very useful to be very focused, and I told it, I'm the representative first for investing potentials and also to enhance the potential in itself, in the country itself, based on ground resources, oil, gas, etc. Yeah, we are very experienced, and we did a lot of consulting concerning other countries. And maybe it's a wonderful possibility to get a direct connection to the government, because it's always in the interest of the whole country when it comes to interesting potentials like raw potentials, oil, gas, gold, silver, etc. Yeah, or raw potentials first. The second one, we are always in general time, actually, with the corona situation, maybe a little help with advanced technologies in medicine can help to solve the whole situation and get more flexibility to establish a useful business, a good business, because we are all confronted with the regulations when it comes to corona. And the third one is the peace one. We are interested in peace. I'd like to ask you the question to the government of the Kosovo. Are you interested maybe to place or establish a Department of Peace in your country? Maybe it's a good example to set a wonderful hint for other countries just to enhance the potential in peace. Nobody, no country all over the world has a department for peace. We got a department for defense. We got a department for health, but we got no department for peace. And it leads to wonderful business also if we can combine this department of peace with good business to enhance the potential of each country. And this is a direct question to you. Is it possible to talk about that topic and to enhance that with healthy programs and very focused programs to establish good business in your country and in others? Is this possible? Over, Mr. Clarkey. Is there an answer? Ndoshta më mirë të grumbullojmë pyetjet, e pastaj të përgjigjem në gjitha për to. Është në rregull? Po, në rregull është kjo, nëse mund të mbledhim gjitha pyetjet. Thank you so much, Mr. Simo. The Vice Prime Minister said that we can make all the questions together, and after he can give the answers.
Thank you so Okay. much. If someone have another question, Që mos të mbesëm bërë që zotët Sherifi, tash mundet edhe Sherifi me bë pyetjen e saj. Por ju kisha lutë që mos të, sepse kemi edhe investorë tjerë të cilët ndoshta janë padurueshëm që mos na ikin. A mundem tash unë? Po, urdhoni. Dhe shkurtimisht, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje për gjithë pranishmit, në veçanti përshëndetje për pjesëtarët e kabinetit qeveritor kryeministit Kurti, që sot në këtë ditë feste kanë gjetë kohë të jenë bashkë me ne në këtë konferencë. Unë po prezentohem, jam Nase Sherifi, punoj dhe veproj në Austri, në Graz të Austrisë. Jam përfaqësues i European Health Chamber me sedi në Bruxelles. Unë dhe kompania ime, e cila është regjistruar dhe vepron në Kosovë, jemi përfaqësues për shtetet e Ballkanit perëndimor të vaksinës AstraZeneca. Pyetja ime për këtë rast për Zavendës kryeministrin është se si qëndron gjendja e furnizimit me vaksina, sepse unë javën e kaluar i kam shkruar dhe kabinetit të ministrit të shëndetësisë, zotit Vitia, dhe a është aktual akoma apo si qëndron puna me furnizimin me këtë vaksinë. Ne përfaqësojmë dhe edhe ne kemi edhe materiale tjera mbrojtëse për COVID-19, të përfshi tamponet, testet, për spitale, për laboratore ndryshme, por si prioritet i ynë është vaksina. Ne posedojmë 100 milion vaksina në treg, e kemi në stok dhe jemi të gatshëm për 4 javë që nga momenti i arritjes dakordimit dhe marrëveshjes, për 4 javë kontingjentin e porta sjellim në Kosovë. Kjo është e pyetja ime, faleminderit për durimin. Thank you so much. If someone have another question, but please in the economic field, because the topic of the conference is economic field. Dakor, zonja Nunaj, por më edhe që një ekonomi e shëndosh është me një shëndet. Ju lutem, jo replika, po flasim vetëm për të organizuar pjesën e konferencës. Faleminderit për pyetjen tuaj. Okej, e kuptova. If someone has another question, please. Zonja Teuta, po bëju një pyetje. Po, dëgjoni dhe ju lutem mund të prezantoni. Nëse pyetjen mund ta bëni edhe në anglisht, është okay. Faleminderit. Po, jam Ardi Bello, inxhinier në fakt, por po shkoj mundësi dhe ide të ndryshme për investime opcione të ardhmen. Desha të pyes zotin zëvendës kryeministër, si është taksimi në Kosovë për bizneset të teknologjisë së informacionit? Do të thotë TVSH, dividend, me sa u përmend është 0 apo çfarë do lloj taksimi që mund të ketë? Dhe a ka ndonjë lehtësim për bizneset të teknologjisë së informacionit krahasim me bizneset tjera? So hello, ladies and gentlemen, I'm Ardi Bello. I'm in Hamburg, Germany. I'm an engineer, but interested to look for investment opportunities and help. I'm from Albania, help my own countries. And to other parties here was the taxation in Kosovo in regard to information technology enterprises. Any kind of taxation, dividends, value-added tax, and so on. And if Mr. Bislimi can also say that in general, because not all people here might be interested in IT enterprises. Thank you very much. Okay. Thank you very much for your question. Please, Mr. Bislimi, can you help us with your answers, please? Shumë faleminderit gjithëve. Atëherë fillimisht për zotin Thomas Vlasic. Me atë sa kuptova, interesimi i tij. Please, if you can give the answer in English, please. Of course. First for Mr. Vlasic. As far as I understood, you are first interested to invest more in the sectors that utilize our rich natural resources. And you also wanted to know to what extent the government can maybe provide a better terrain to foreign investors by creating a department that will be the opposite of the Department of Defense. And you wanted to call it a Department of Peace.
Actually, the structure of the government is set by the law and the government institutions. I don't know to what extent we can intervene in that structure, but security of investment has been a major concern, not the political stability, because Kosovo, since 2008, the declaration of independence, had continual stability in the political sense, and we had the so-called macroeconomic stability. So investors never complained about that. If they had concerns, they were mainly about the size of the market, access to free trade agreements with the region, transportation costs from the main seaports and others. And in all of these segments, we had huge progress. I don't know to what extent you follow, but in the doing business reports, there is probably no other country in Europe that has made such a progress as Kosovo in the last 7 years, especially in the speed of opening a business and then dealing with cases. In my opinion, the only criteria in the doing business report where Kosovo is underperforming is the speed to close businesses. There's bankruptcy procedures, and we are working on that. Our government has promised or committed to bring the new law on bankruptcy to the parliament within the next 12 months. And this is so far the main concern of foreign investors. No, I can continue in Albanian for Mr. Sherifi. Thank you. Zoti Sherifi, pyetja juaj është më tepër drejtuar në fushën e tregtisë, jo të investimeve, por megjithatë po e ndjetëm librin që t'ju informoj shkurtimisht. Qeveria e Kosovës ka të drejtë të hyjë në marrëveshje për furnizim me vaksina vetëm me prodhuesit dhe me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Do të thotë me ndërmjetës të cilët pohojnë se kanë vaksina dhe mund t'i sjellin në Kosovë, ne nuk mund të hyjmë për arsye se ka probleme me ligjin e prokurimit. Dorën zemër, ne për çdo ditë marrim nga 10-20 intervenime të tilla ku na premtohen vaksina për 1 javë, për 2 javë, na janë duke ndajt në Bujanovë ose në Prishtinë, por ne nuk guxojmë të marrim seriozisht këto për shkak të natyrës së vakcinave, kushteve në cilat ato duhet të ruhen. Edhe vetë kemi informata edhe shkresa nga prodhuesit për fshirë AstraZeneca që thotë mos hyni në aranzhmane me ndërmjetës të cilët thonë se përfaqësojnë AstraZeneca, për arsye se askush prej tyre nuk e përfaqëson AstraZeneca apo Pfizerin. Ne kemi kontaktet e atyre të cilët janë zyrtarisht për regionin përfaqësues të AstraZeneca. Për shembull, për Pfizerin ne kontaktojmë vetëm me Roberto Rokën që është në Sloveni, përfaqësues për gjithë Ballkanin, i akredituar dhe i dërguar nga Pfizeri. Mirë, po ka edhe 50 të tjerë të cilët prezantohen si ndërmjetës që kanë të njofshëm, kanë familjar, kanë biznese, po ne nuk guxojmë të hyjmë në aranzhmane me ta. Furnizimi është duke shkuar më ngadalt për arsye të problemeve të cilat i dimë gjithë ne, Bashkimin Evropian, probleme që kryesisht janë shkaktuar pranë nga AstraZeneca, e cila nuk ka mundur me qëndru mbrapa premtime apo afateve për me i dorëzu vakcinat në vendet e Evropës. Nga takimet që kemi pas në Bruxelles, nga martja deri të enjtën, na shtonë që situata në ndërkohë është përmirësuar dukshëm dhe deri nga fundi i muajit do të duket shumë më mirë se sa që ka qenë deri tani edhe në Bashkimin Evropian dhe do hapen shumë dritare për me ndihmu edhe vendeve të Ballkanit. Në mërkurën vjen në Kosovë komisioneri përgjithësi të mirë zoti Oliver Varheli, që sjell një kontingjent të vogël të vakcinave dhe na tregon për afatet për tjera, por edhe presim lajme se cilat shtete do të jenë të gatshme që qytetarët më shumë të afërt të na ndihmojnë me vakcina. Në fakt, vendet e Bashkimit Evropian tani kanë kapacitetin për të ndihmuar me Ballkanin perëndimor me vakcina, por situata politike atje e ka bërë këtë politikisht jo atraktive, dhe po mundon të gjejnë kanale të ndërmjeme, për shembull përmes Austrisë, këto vakcina që na vinë të mërkurën apo përmes iniciativeve të tjera. Për shembull, gjatë qëndrimit në Bruxelles na u tha që Polonia tani ka 2 milion vakcina në dispozicion, ndër duke shikuar kriteret se si me nda me Ballkanin perëndimor edhe Ukrainën dhe Moldavinë. Një përvojë problem është që politikisht duhet me gjetë një zgjidhje të pranueshme për qytetarët e Polonisë. Te zotri Bello,
pyetja juaj për sistemin tatimor në Kosovë, që Mr. Bislimi, më falni zoti Bislimi, ju lutem, mund ta vazhdoni përgjigjen dhe për zotin Ardi Bello në anglisht, që të ftuar mos jenë, meqense zotëria I komunikon të dyja gjuhët. So the question that Mr. Bello made has to do with the taxing system of producers in the telecommunication sector. And this sector usually exports most of its product. And because Ilir Kapiti is the deputy finance minister, I think he is much better qualified to answer this question. So I will give the floor to Mr. Kapiti. Thank you. Mr. Bello, I'm delighted to hear the question, and thank you for the question, because it's one of the topics that is very hot in Kosovo. The IT sector is quite thriving in Kosovo, and we have so many talented people, and whoever wants to invest in Kosovo, it would be very easy to find young people working with IT equipment or programs or any other services that you plan to establish in Kosovo. We also have a hub which is in Brisbane and is ready for all the investors that they want to come and invest in IT sector in Kosovo. And yes, the taxes in Kosovo, they are lowest one, as I pointed out earlier. The taxes on profit are 10%, and the VAT, because you export, you don't have any VAT whatsoever. And as far as the dividend is concerned, we don't tax the dividend, so you can repatriate all your earnings back. You would be very welcomed if you come to invest in our country, and I'm sure that you will find many young people that they would love to work with the companies that they want to be established in our country. As Mr. Klaic informed you, the two of us need to go to a meeting at 5:40, and I think a little later also Mr. Isvanoli needs to join us. However, I know that Mr. Klaic is recording the session, and he will submit the link to us so that we can later go and look at the presentation of other potential investors for Kosovo, and I think some of others members of the government is still present in the session. Again, very happy that I could join your conference today, and I hope that some of you we will have the chance to also bilaterally talk and look at more details of your investment plans in Kosovo, and we can also better target the answers that will be more beneficial to the type of investment that you are planning. Thank you very much again. Thank you, faleminderit. Faleminderit, zoti Besnik, Bislimi, ne do të jemi në kontakt, pra për çdo pyetje, çdo organizim, çdo do të jemi prapë në kontakt. Jeni të lirë, faleminderit shumë. Atëherë ne do të vazhdojmë me rrjedhën. Punën e zonjës Teuta, vazhdojmë me investorët një herë më vonë shohim kush kanë vetë nga qeveritarët që flasin. Thanks again to Mr. Bislimi and Mr. Kapiti for your answer. I want to invite Mr. Kliot for the presentation. Dr. Ziv Kliot. Hello. Hello. Can you hear me? Yes, thank you. Okay. Is it possible to speak German? Yes, you can speak in German. Thank you. Okay, thank you. Ich bin im Ersatz für Dr. Herr Leverberg, machen Sie die Kamera auch so an, damit wir auch ach so, sehen. okay. Ja. Okay, warten Sie, ich will das mal gucken, ob das möglich ist. Kameraeinstellungen. Also unten einfach diese Strich Video stoppen oder Video anmachen. Ach so, okay. Ja, das kann ich machen, ja. Genau, ja. So, mit Videodiensten verbinden. Jetzt müsste ich einfach unten die Video einschalten. Also dieser Strich, was Strich ist. Aber ist kein Problem. Sie können da weitermachen. So, das funktioniert nicht. Okay, kein Problem. Also ich mache das jetzt mal verbal.
Ich bin durch Dr. Kliot gebeten worden, ihn sozusagen aufgrund einer Krankheit ganz einfach, er ist sehr schwer erkältet, er kann schlecht sprechen, ihn zu vertreten. Ich weiß über seine Projekte insofern Bescheid, indem ich da die Energie sozusagen, die er benötigt für seine industriellen Projekte, immer sicherstelle. Ja, und er ist also dahingehend unterwegs momentan in größeren Bereichen in Richtung Phosphat oder Phosphate und in Richtung Aluminium, wo dann in ganz Europa sozusagen verschiedene Module der Fertigung gesetzt werden können und dort auch Arbeitsplätze entstehen können. Er freut sich darauf sozusagen und hat mich nochmal insbesondere darauf hingewiesen, dass er sich freut, in diesem Bereich tätig werden zu können und hat auch da mir sozusagen die freie Hand gegeben, Ihnen mitzuteilen, dass wir im letzten Jahr schon in einigen Staaten bei Ihnen als Delegation waren und er sich dann auch nochmal herzlich dafür bedankt, für den herzlichen Empfang, den wir dort den man uns bereitet hat. Also er ist in erster Linie in größeren Projekten Phosphate und Aluminium unterwegs. Aluminium insofern, weil dort also auch noch verschiedene andere Schichten mit im Boot sind. Nicht nur Aluminium alleine, sondern auch Glas, also Flachglasproduktion. Und so etwas ist seine Spezialität. Und er würde sich dahingehend freuen, mit den jeweiligen Gesprächspartnern der Regierung in Kontakt zu kommen, um denen auch nähere Schilderungen dieser Projekte unterbreiten zu können. Ja, tut mir leid, dass ich Ihnen da nicht zu viel sagen kann, weil ich da momentan auch nicht so hundertprozentig die Einblicke habe. Er ist auf diesen Gebieten sehr erfolgreich und ich will jetzt mal hoffen, dass wir dort also dann bei Ihnen im Gebiet einiges sicherstellen können. Das ist das erstmal, was ich für Dr. Kliot sagen kann. Mhm. Okay, Rita, wollen Sie? Thank you so much, Dr. Kliot. Zonja Rita? Ndihmoni me përkthimin e lutem. Po vazhdojmë me përkthime në gjuhën shqipe. Zotri Leverbeck, do të thonë ishte zëvendësi i Dr. Kliot, i cili për arsye shëndetësore nuk mundi të na bashkohet sot në këtë konferencë. Ai prezantoi mundësitë se Dr. Kliot do të thonë është i interesuar në zhvillimin e mineraleve si fosfori, alumini, po ashtu edhe gjami. Do të thonë ishin të interesuar ai së bashku me zëvendësin e tij që t'i prezantohen mundësitë nga qeveria e Kosovës në investimin, do të thonë sa i përket këtyre 3 mineraleve. Ata e shohin këto 3 minerale si, do të thonë, si mundësi për krijimin e vendeve të punës, si dhe zhvillimin e më të tjeshëm dhe kërkimin e më të tjeshëm të këtyre mineraleve po ashtu edhe në Kosovë. Ju falenderoj. Faleminderit. Nëse mund të na ndihmosh zonja Rita me një përmbledhje në anglisht për pjesën tjetër të të ftuarve? Yes, so Mr. Leverberg was the competent person from Dr. Zieberg. He couldn't join our conference due to health reasons, and he was specifically interested in investing in minerals like phosphor and aluminium, and he thought that these minerals will be a very prosperous field of investing and creating new jobs and new possibilities of development. And he would like that the government of Kosovo to present the opportunities and new projects in which this doctor can be concentrated in. Thank you. Thank you, Mrs. Rita, for your translator. And now I have the pleasure to invite Mr. Dario Bauer. Ja, schönen guten Tag. Wünsche ich nochmal allen
Konferenzteilnehmern. Mein Name ist Dario Bauer von der Re-Energy Company. Ich komme aus Berlin und möchte Ihnen heute ein Projekt vorstellen, das zwei wichtige Themen unserer heutigen Zeit zusammenbringt. Einmal die nachhaltige Entsorgung von Müll und Abfällen und zum anderen kontinuierliche Versorgung eines Landes mit Strom. Diese beiden Themen sind zusammengefasst worden, haben sich zusammengefunden und es geht hierbei um die Errichtung einer Großanlage zur umweltfreundlichen Erzeugung von elektrischem Strom aus Abfall und Reststoffen aller Art. Aller Art, damit meine ich wirklich, was man sich so im Abfallbereich vorstellen kann, über Hausmüll, Krankenhausabfälle, Plastik, PVC, Altgummi, Altreifen, Altöle, Bioabfälle, im Prinzip alles, was man sich so vorstellen kann. Dieses Projekt, diese Anlage basiert auf einem Synthesegasanlagensystem. Das System und die Verfahren basieren auf ökonomisch und ökologisch erprobter und bewährter deutscher Technologie. Das heißt, die gesamte Anlage ist zu 100% made in Germany. Der Stromherstellungsprozess ist einmalig und weltweit durch Patente geschützt. Das Ganze arbeitet als geschlossenes System und es gibt absolut keine Emissionen oder Abfallprodukte. Das heißt, es wird keine Verbrennung stattfinden, sondern eine sogenannte Vergasung. Und bei der Vergasung wird ein synthetisches Gas hergestellt, was dann zur Erzeugung von Strom verwendet wird. Im Prinzip muss man sich die Anlage so vorstellen, dass bestehende Strukturen, die in einem Land vor Ort da sind, genutzt werden. Das heißt, der LKW, der heute Müll einsammelt und zur Deponie fährt, fährt so, wie er bisher auch seinen Müll abgeladen hat, in unsere Großanlage hinein und kippt dort den Müll ab. Dieser Müll wird dann letztendlich sortiert. Das heißt, die anorganischen Bestandteile für die Wiederverwendung wird aussortiert und die organischen Stoffe werden dann entsprechend weiter verarbeitet. Die Kapazitäten einer solchen Anlage, um da mal ein Gefühl dafür zu bekommen, im Jahr können also bis 600.000 Tonnen Müll verarbeitet werden. Und die Anlage wird ca. 50 Megawatt pro Stunde Strom produzieren. Das heißt also, am Tag brauchen wir Minimum 300 Tonnen bis 1700 Tonnen an Müll, der verarbeitet werden wird. Je nachdem natürlich, wie auch die Zusammensetzung des Mülls ist, Wassergehalt, Feuchtigkeit, können hier gewisse Abweichungen, Toleranzen sich ergeben. Für dieses Projekt haben wir als erstes Land die Republik Vietnam gewinnen können, wo die erste Anlage jetzt gebaut wird. Und wir sind mit mehreren afrikanischen Ländern in Gesprächen, die ein großes Interesse an einer solchen Anlage haben. Vielleicht noch mal ganz kurz zu dem Umfang der Investitionen. Diese Anlage hat ein Investitionsvolumen von 300 Millionen Euro. Die Projektgesellschaft hat aber hier schon viel Vorleistung an Arbeit erbracht.
und hat im Prinzip für die Anlage ein Finanzierungsmodell mit einem Finanzpartner erarbeitet, was aus einem amerikanischen Bankenkonsortium besteht und hier speziell für diese Anlage ein Finanzierungsmodell erarbeitet. Die Anlage wird dann von einer Betreibergesellschaft betrieben, wobei es hier mehrere Interessenten gibt, die hier als Betreiber auftreten wollen. Kommt dann immer letztendlich darauf an, wo eine solche Anlage installiert wird. Aber es ist auch nicht ausdenken, dass von dem jeweiligen Land her ein Interesse an einer Partnerschaft über ein staatliches Energieunternehmen besteht, dass man hier auch gewisse Partnerschaften bilden kann. Die Voraussetzungen, um so eine Anlage letztendlich in einem Land erstellen zu können, sind folgende. Das Land, was diese Anlage benötigt haben möchte, muss also selbst nicht investieren, sondern das wird über die Betreibergesellschaft entsprechend realisiert. Aber das Land muss 3 wichtige Dinge und Voraussetzungen erfüllen. Zum einen muss das Land, auf dem die Anlage errichtet wird, zur Verfügung gestellt werden. Vorzugsweise sollte es in der Nähe einer bestehenden Deponien sein. Einmal, um die bestehenden Strukturen und Wege zu nutzen, die bisher auch für Müllentsorgung verwendet worden sind. Zum anderen ist es auch so, dass bestehende Deponien abgebaut werden können, indem Teile aus den Deponien in die Anlage mit reingebracht und reingefahren werden. Das heißt, wenn es irgendwo Kapazitätsengpässe gibt in der Versorgung mit Müll, kann man also immer nachordern und nachfüllen und hat so immer gewährleistet, dass ausreichend Müll für die Verwertung zur Verfügung steht. Was natürlich nebenbei auch den Aspekt mit sich bringt, dass vielleicht Umweltschäden, die bisher durch eine nicht kontrollierte Deponie oder Müllversorgung, Entsorgung begangen worden sind, die auch Stück für Stück dann durch den Rückbau von Deponien wieder wettgemacht werden können. Zum anderen ist es natürlich ganz wichtig, dass für diese Anlage eine entsprechende Versorgung mit ausreichenden Mengen an Müll gewährleistet ist. Dies muss vertraglich geregelt sein über einen Zeitraum von mindestens 15 Jahren. Ich hatte ja vorhin schon gesagt gehabt, in welchen Größenordnung hier Müll da sein muss. Also die kleinste, also es gibt verschiedene Größen bei den Anlagen. Die kleinste Anlage braucht also Minimum 100.000, 110.000 Tonnen und die größte ca. 600.000 Tonnen. Und diese Versorgung muss gewährleistet sein. Deswegen vorhin auch der Aspekt, nach Lieferung, Engpässe kann man eben dann entsprechend auch über bestehende Deponien ausgleichen. Und der dritte Punkt ist, der produzierte Strom muss natürlich vom Land abgenommen werden. Das heißt, auch das muss vertraglich geregelt sein, sodass über einen längeren Zeitraum auch die Anlage rentabel arbeiten kann. Für diese Anlage werden auch Arbeitskräfte benötigt. Wir sprechen hier von ca. 200 bis 250 Arbeitsplätze, die geschaffen werden mit Arbeitern aus der einheimischen Bevölkerung. Und hier
ist es wichtig zu sagen, dass 70% dieser benötigten Arbeitskräfte keine Vorkenntnisse oder bestimmte Ausbildungen haben müssen, sodass man hier auch die Möglichkeit hat, jedem einen Arbeitsplatz anbieten zu können. Die Anlage wird komplett geliefert mit allen Bauteilen und entsprechend aufgebaut. Mr. Dario, Ja. please, can we help us with the time because we can Ich komme zum Ende. if you can concentrate the speak because the time is. Also komplett Aufbau. Thank you so much. Inbetriebnahme, Absicherung der Produktion über eine Versicherung für ein Jahr, Ersatzteile, Einarbeitung, Training, ist alles inklusive. Zusammenfassend muss man sagen, keine Investitionen für das Land, ökologische Entsorgung von Müll, umweltfreundliche Versorgung mit Strom, Schaffung von Arbeitsplätzen. Das soll es so im Groben gewesen sein. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Mr. Dario, thank you so much. I invite our colleague, Mrs. Rita. Can we help us with the translator, please? Po filloj me një në shqip. Zotri Dario, do të thonë Zotri Bauer është një investitor potencial i cili përmes një pajisje e cila e shndron, do të thënë mbeturinat në rrymë elektrike, prezanton një mundësi për hapje të vende të reja të punës, të cilat nuk do të kenë, do të thonë, nevojë për shkollim ose kualifikime të më të tjeshme, por do të thonë se cili është në gjendje që të kooperoj në zhvillimin e kësaj teknologjie. Është do të thonë totalisht për mbrojtjen ndaj mjedisit dhe për zhvillimin dhe krijimin e rrymës elektrike në mënyrën më eficiente. Dhe rryma e cila do të prodhohet, domethënë, do të shpërndahet nëpër qytete të ndryshme brenda Kosovës, po ashtu edhe ekspandimin dhe eksportimin jashtë Kosovës. Now we translate this also in English. Mr. Dario presented a very efficient way of commuting electric power through Zonja Rita? Si duket ju shkput lidhja, pra do të vazhdojmë pajisja e cila u prezantu nga zoti Bava ishte një pajisje për shëndrimin e energjisë të mbetjeve organike, të gjitha mbetjet organike në energji elektrike. Pra pajisja kushton dikon 300 milion, është paraqit në ministrit apo në qeverinë e Republikës Kosovës. Investimet janë vetanake, domethënë nuk duhet që të investoj qeveria asnjë euro. Faktikisht është në kapacitetet, punon kapacitetet nga 300 ton në ditje deri në 1700 ton. Një mbeturina duhet të kenë tikon 600.000 ton në vit për me funksionu si duhet kjo pajisje apo kjo fabrikë. Mundson pra si shta dhe zonja Rita domethënë punësimin e punëtorëve në vend, nuk duhet të kenë asnjë kvalifikim paraprakisht, dhe është një pajisje e cila nuk e ndot ambientin dhe është shumë eficiente në energji elektrike. Do të thotë ka përparësitë e veta, ne vazhdojmë, nëse dëshironi edhe në anglisht pak a shumë vetëm ta shpjegoni një këtë çështje dhe të vazhdojmë ne me agjendën se siç e kemi. Aber nur kurz wissen, was steht, Zotri Skanderbeg.
Urdhëron vetëm mas dalëm prej temës shumë. Me shkurt me 2 minuta. Këtë projekt është shumë i suksesshëm për shkak që ekonomike në vendin tonë, aja nuk mundet me zhvillu 250 vende pune, për shkak që je obliguar me i marr ato vende pune domethënë ato vendet pune që kanë punu deri tani vetëm shndrohen, je obliguar me i marr ata punëtor të aty në vendeve ku kanë sortu ose i zgjell mbeturinat. E dyta, kjo është një gjë shumë e mirë për vendin tonë, jo vetëm për vendin tonë, po je obliguar si shtet automatikisht me bë kontrata 15 vjeçare. Nuk i kushton as shtetit Kosovës apo Shqipërisë, ku ta dimë kush do ta merr këtë projekt. Shtetit i kushton vetëm sigurime do të thotë që duhet me marr patjetër blerjen e rrymës elektrike për 15 vjet, për shkak që të investimit të këtij projekti se nuk funksionon ndryshe. Ne nuk duhemi për shembull me dhënë këtyne pare, po ne duhet me dhënë vetëm siguri për bërlogun ose për mbeturinat. Edhe nëse nuk kemi të mjaftueshme me mbeturina, duhet mu kontaktu shteti i Shqipërisë, afërsisht Kukës ose një pjesë e veriut të Shqipërisë, që me kilometra shumë pak me ardhur deri te mbulimi i kësaj mbeturinave shka kërkon për shembull kjo fabrik për me funksionu. Në shkurtimisht po du me plot fuqizu fjalën e zotriut. Ne kemi kontaktu edhe me zotrin Kaiçi për këtë projekt, qeverisë të kalume ja kemi diktu, nuk kanë pas interese për shkak që nuk po shoh edhe pak të arsyeshme zotrit, zavendës ministra. Zoti Haliti, të mos dalim nga tema e konferencës. Edhe fillojmë pjesën e diskutimeve në momentin e diskutimeve. Falenderit. Është projekt është u shqyrtu në Ministritë e energjetikës dhe do ta shqyrtojmë. Bravo Katar, se nuk jemi në parlament, unë po du mi bë këtë konferencë suksesshme. E kjo konferencë suksesshme është kur e marrim seriozitetin pe qeverie e deri te më i vogli, se kjo konferencë unë po them si është një gjys shteti. Ne jemi ka funksionojmë këtu, ju ndihmu atyne. Nëse nuk e marrin seriozisht Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia dhe gjithë parlamentarët, këto lloj konferenca këta nuk dalin pej rreziqeve të veta parlamentare, vetëm bojnë fushata, edhe kur të vjen puna, as nuk i rregullojnë punët vet, edhe nuk e marrin seriozisht kjo. Ka mujt me çu tjetër kënd e me marr seriozisht për shembull këtë konferencë, ju lutem e vazhdoni. Zoti Halilti, neve ju falenderojmë për komentin tuaj. Ndërhyrja kishte të bënte vetëm me respektimin e hapave të konferencës. Pjesa e diskutimeve është momentin e fundit. Kjo ishte thjesht ndërhyrja, jo për të mos ju dhënë juve të drejtën e fjalës. Unë ju falenderoj, thank you so much, Mr. Dario, for your presentation. And now I want to ask if Mr. Haki Abazi is online. Zoti Haki Abazi, nëse jeni në link. Ndërkohë bëhet gati Zoti Salihu, Alban Salihu për fjalën. Mr. Haki Abazi, are you online, please? Zoti Haki Abazi është në link. Si duket nuk është në linjë, do të kyçet ndoshta më vonë prap. Okay, in another time you can ask. Okay, vazhdojmë tutje. Thank you so much, Mr. Dario. And now I have the pleasure to invite Ms. Alban Salihu. Hello to everyone. I would like to thank the organizers for this great opportunity. It is my honor that in the role of marketing director to present today in front of you the company Mela Holding Group, a company with activities for nearly 2 decades in the fields of tourism, textile, and the real estate. During this time, Mela has absorbed the shares of over 10 different companies in full ownership, some of which date back to 1890. Back in 2018, Mela
has been awarded by Industria Felix magazine in competitive, trustworthy, and sustainable businesses with a high honor in budgetary performance. We operate in Switzerland and northern Italy, where we also have our headquarters in Venice. Our goal is to diversify investments not only in Europe but also to the Western Balkans. And we believe that now is the right time, as we also have newly formed governments. Not long ago, we took the first step in this direction through the Albanian Forum for Economic Development in Serbia, where we opened also a textile factory in Medveđa. In that factory, we produce socks, and we have a production capacity of over 25 million pairs of socks per year, which we sell in Europe, mainly in France and in Italy. This will be a brief presentation of our company and its diversification. Thank you for your attention. Thank you so much, Mr. Saliu, for your presentation of the company and your activity. And now I have the pleasure to invite Mrs. Nina Stenberg. Mrs. Nina? Mrs. Nina, we can heard now. Zonja Nina, ishte këtu, po nuk e di, se duket ju duk pak gjatë, apo... Jo, është në linjë, por ka mikrofonin fikur. Nina, hören Sie mich? Hören Sie uns? Nina? Nuk po e shoh, nuk e di. Mrs. Nina? Tu është, po nuk vetëm fotografia është, video është shumë, po nuk është figur. Okay, we can continue another of our participant, and after we can call again Miss Nina. Okay, now we can continue with Mr. Jimmy Kresnici. I have the pleasure to invite Mr. Jimmy Kresnici. Mr. Jimmy? Perché io no? Mr. Jimmy? Are you online, please? Vazhdojmë me radhë, derisa. Nëse kyçet dikush ndërkohë nuk ka asnjë problem, do të thotë kemi mundësi që ta kyçim prapë. I see again Mrs. Nina. If she is in online, Mrs. Nina. Mislim se jes mikrofon annehmen. Nina. Okay. If not, Mr. Krasniqi and Mrs. Nina. Okay, if they are not in the line online, we can continue with Mr. Detlef John. Mr. Detlef John. Is online? Nuk është online si duket. Vazhdojmë me status që janë këtu. We can continue with Mr. Hubert Divald. Divald edhe ky nuk është si duket. Thomas Blazik vazhdojmë. Okay, Mr. Thomas Blessing. I have the pleasure to invite Mr. Thomas Blessing. Mr. Thomas, are you online? Është online, por si duket nuk e di, nuk kanë probleme me mikrofonin që mirë që të
And I see again that Mrs. Nina is online. Mrs. Nina, are you here, please? Mrs. Nina or Mr. Thomas? Okay, if not, we can continue with Professor Afrim Loku. Professor Loku, are you online? Okay, if not, I continue with Mr. Kemal Aydemir. Mr. Kemal? Mr. Kemal? Yes, I am here. Okay, thank you so much. We can continue. Yeah, thank you for invitation, first of all, for everybody. And we are from Romania and Germany, and we are producer of animal tent. We do animal tent thing for farmer. It's not a concrete building or metal construction. It is only tent thing, and it's very easy to assembly. There is some big advantage about investment part, because farm thing or animal farming thing is needs first of all money or capital for to grow the business, not a huge investment, then remain less money to continue your business. That's why we are trying to offer to farmer in all Europe, because we are active in all Europe, all around Europe, less investment, best investment for farming. As you see on my background, actually, they are made by iron galvanized construction, then isolation, which we do isolation with Bisofol and Isofelt. They are quite okay for summer and for winter. And then PVC we cover all around the court, all around the tent. With isolation, which I am talking about, depends of which kind of animal you do inside. If it's chicken, something else. If it's beef, something else. We are advising. We are contact with each farmer independently, differently, and we offer after their needs the size, door, ventilation, isolation, even the different model, because we have five different model depending which you do, which you need. Then we do 3D design, and in 4 weeks we make the production, and in a few days, only in a few days, we do assembly with our team in their place. Advantages: less capital you need, less investment you need. It's very economic thing, and you don't need to ask to any authorization of construction. It is basic thing. You can assembly in one place, then you can deassembly to move somewhere else, then reassembly again. They are in guarantee 10 years. There is nothing happened in 10 years. They are strongly enough, and a solution to start a farming business. Mr. Iskender knows everything about it, and we start this business from Turkey to move in Romania. Then we came till Germany. But as I said, we have a montage team, assembly team in all Europe. We cover all Europe. As a size, starting from 16 square meter till 1,000 square meter. There is too many options. Just we must talk
with anybody who do animal farm thing. They are about us. If anybody do something like that, we are appreciate to collaborate with them. If anybody have a question, I am glad to answer. Thank you so much, Mr. Kemal, about the answer in the end of all the presentation. Thank you so much. And now I want to invite Mr. Thomas Blasik. I see it. Mrs. Thomas. Yes, hello, thank you. Thank you so much. I've been told yesterday that I should speak here in this conference. I did not even know. So my expertise is structured financial opportunities, and it's basically one thing is if you have a lot of money to invest in a project, you can use your own money, and the other way is, let's say, to organize more money out of this money from, let's say, from the Federal Reserve Bank or from the European Central Bank. And banks, individuals, companies, or even states can get this money. So, and at the moment they are printing money like mad, and it's relatively easy to get onto this money. So maybe we can work in this area together. So basically try to get you more money if you have a project, okay? Okay. That's everything. Thank you so much, Mr. Thomas. If someone have the question, we can do it in the end of all the presentation in the time of the discussion. So thank you. We can continue with Mrs. Marcela Zeno. Mrs. Marcela, are you online? Okay, you can continue with Mr. Michael Schulz. Mr. Michael Schulz. Okay, thank you so much, Mr. Michael. Du musst Fernsehen leise machen. Yes, jetzt sind wir da. Entschuldigung. So. Hören Sie uns gut? Yes, we can hear you. Wir hören uns, Yes, aber okay. wir sehen euch nicht. Also das müssen wir euch sehen auch. Wahrscheinlich Freigabe auch. Das ist Unser Video läuft. Video, das sehen wir nicht. Yes, you can. Also die Kamera ist an. Ich sehe mich. Also mindestens sehe ich nicht. Und não tem tipo, de coxa po. Zote Michael është në linj. Yeah, okay. Okay. Yeah, yes. It's okay? Yes, It's sehen wir. okay. Ja, sehr gut. Okay. Michael Schulz, Mr. Michael Schulz, you're online. Ja. We can see Michael the presentation. Langschulze. Thank you. Und Ronald Zelle. Die Übertragung läuft. Sehen Sie die Präsentation? Ja. Okay. Weil wir haben uns Michael, gesagt, wir wollen euch ein bisschen aufmuntern mit unseren Zahlen, Daten, Fakten, was wir aktuell darstellen, wo unsere Reise hingeht. Und wir gemeinsam haben die Firma Swecon Holding AG in der Schweiz, sind selber jedoch in Deutschland wolltet ihr wahrscheinlich das und sind 5 gleichberechtigte Partner. Hörst du mich? Hört ihr uns? Also wolltet ihr das simultane Übersetzung machen? Also, oder wir haben die Rita da, wenn ihr, oder Zusammenfassung nachher, oder wie? Weil wir müssen auf Das Englisch. geht schnell. Nee. Unternehmensvorstellung und dann die Intratumoraltherapie. Alles klar. Damit einfach klar wird, wo wir stehen, welche Möglichkeiten wir bieten und wo eine Kooperation möglich sein kann.
So, wir sind in verschiedenen Geschäftsfeldern aktiv und wir verbinden quasi auch die Finanzwelt und die Welt der Gesundheit. Wir haben ein Shopsystem dahinter, ein Finanzsystem, ein eigenes Krypto- und Fiat-Finanzsystem bis hin zu einer Stiftung. Und wir haben den Avitanas-Verein, weil Gesundheit, das ist das Thema, worum es hier gleich geht, wo Michael Landschulze dann gleich das Thema referieren wird. Ja, er blättert. Und der blättert bei euch nicht. Doch, jetzt geht's, Michael. Wunderbar. Entschuldigung. Das heißt, Gesundheit ist ein Riesenthema weltweit, vor allem Krebs. Krebs ist eines der Themen, die zu einem der wichtigsten geworden ist. Und daher haben wir einen internationalen Verein aufgebaut zum Klären von Gesundheitsthemen. Das heißt, wir möchten hier international Menschen zusammenbringen, Klienten und Therapeuten. Das ist das Entscheidende. Und wir sind eine Gemeinschaft von Gleichgesinnten, wollen den Menschen wieder mehr Lebensenergie bringen, sie ins Gleichgewicht bringen. Und das ist überall auf der Welt gefragt. Wir haben hier in Deutschland gestartet und der Schweiz. Wir empfehlen Akutbehandlungen, Möglichkeiten der Akutbehandlung bis hin zu erfahrungsgemäß sehr wirksamen und erfolgreichen Alternativtherapien. Das gesamtheitliche Konzept fasst eben auch zusammen, dass Körper, Geist und Seele zusammenkommen, eine ganzheitliche Beratung, und wir sind hier ein aufstrebender Verein quasi, der hier den Menschen Lösungen bietet. Ein Netzwerk von Spezialisten wird aufgebaut und ist auch schon vorhanden in Deutschland, und auch international bauen wir gerade dieses Netzwerk aus. Wir organisieren eben auch Informationsveranstaltungen in verschiedenen Themen zu alternativen Therapien im In- und Ausland. Wir verbinden die Fachkräfte verschiedener Heilberufe mit unterschiedlichsten alternativen Therapien. Und das Entscheidende ist natürlich immer, dass der Patient auch zum Therapeuten findet. Da sind viele Gespräche bereits geführt worden, und deswegen werden hier Spezialisten mit den verschiedenen Bereichen in Verbindung gebracht. Viele Krankheiten sind nicht angeboren, sondern werden im Laufe des Lebens erworben. Und wir kennen das alle, je früher wir beginnen mit Vorsorge, Früherkennung, Nachsorge, Heilung von Körper, Geist und Seele, Ernährung, Stoffwechsel, Gesundheit, Bewegung, das sind Dinge, die wir hier den Menschen näher bringen. Und ja, wer die Diagnose Krebs einmal bekommen hat, der ist dann mal in einer dramatischen Situation. Die meisten von uns kennen Familien oder Familienangehörige, Freunde, Verwandte, die dieses Thema haben. Und wenn man dann mit dieser Situation konfrontiert wird, hat man oft große Fragezeichen und weiß sich nicht weiterzuhelfen. Mitglieder der Familie wissen mit dem Thema auch nicht umzugehen. Und deswegen bieten wir hier ein gesamtheitliches Konzept. Und das zeigt der Michael Landschulze gleich ganz konkret. Deswegen, unser Aufgabenschwerpunkt des Avitanas-Vereins ist hier ganz klar, vor allem auch Krebspatienten zu helfen, denn es werden Jahr für Jahr immer mehr, nicht nur in Deutschland, sondern weltweit. Viele kennen das Thema, und wir haben vor allem hier, und das ist das Entscheidende, eine Therapie, die ohne Chemotherapie auskommt, ohne Bestrahlung und ohne Operationen, das heißt ambulant. Und alle Organe bleiben ihrer vollen Funktion erhalten. Die Details dazu gibt Michael Landschulze gleich. Vorab möchte ich aber noch mal auf ein ganz schönes Thema eingehen, denn wir haben diese Projekte hier über viele Jahre vorbereitet, und das ist ein Geburtshotel, was wir auch noch in der Projektierung haben, welches wir nicht nur in Deutschland, sondern auch in anderen Ländern etablieren möchten. Damit man sich das kurz besser vorstellen kann, ist quasi die Sicherheit einer Klinik mit dem Anspruch eines 4-Sterne-Hotels. Das heißt 2-3 Wochen Urlaub mit der Geburt. Zusätzlich für Menschen, die alt geworden sind, Demenz sind, bauen wir hier in Deutschland auch Demenzzentren auf, ebenfalls genauso mit der Intratumoraltherapie. Und so sind wir hier breit gefächert aufgestellt, und das lässt sich eben in anderen Ländern komplett duplizieren. So, und wie diese Therapie funktioniert,
Da überreiche ich jetzt an denjenigen, der bei euch auch in der Einladung stand, Michael Anschulze. Dankeschön. So, erstmal auch einen schönen guten Abend von meiner Seite aus und erstmal Dankeschön, dass ihr uns eingeladen habt. Denn hier, das sind jetzt Themenbereiche, die nicht so mit der Produktion zu tun haben, sondern eher damit, dass man Menschen helfen möchte, ihre Altersruhesitz noch richtig zu genießen. Wir sind insgesamt 5 Personen, 5 Menschen mit einem riesengroßen Netzwerk, wo wir diese ganzen Netzwerke ineinander jetzt zusammenbauen. Ein von unseren Projekten, das ist mein Herzensprojekt, das ist jetzt hier unsere Zenit, Zentrum für Intertumoraltherapie. Als ich das erste Mal gesehen habe, vor 10 Jahren, ich war total weg. Wie kann man hier auf eine ganz einfache Art und Weise Menschen von dem Thema Krebs befreien? Hier wurden dann extra Geräte entwickelt. Es ist eine physikalisch-elektrische Methode, bei dem die dosierte Gleichstrom dem Tumor entgegengebracht wird. Dieser Strom stört lebenswichtige Prozesse des Tumors und macht ihn zum Leben, nimmt er den gar aus. Nicht operative, minimalinvasive und organerhaltende Tumortherapie. Das heißt, dieser Patient kommt nur für 3 Stunden in die Tagesklinik, wird dort 3 Stunden behandelt, kommt im allerhöchsten für 3 bis 4 Mal und der Krebs ist weg. Wir haben das hier in Deutschland jetzt an 2 Zentren aufgebaut und hatten jetzt auch das schöne Thema mit dem Herrn Kleitschi, Skenderbeg. Als er das gesehen hat, hat er gesagt, das brauchen wir auch. Wir haben mit vielen, vielen Ärzten schon gesprochen. Einmal hier klar Österreich, Deutschland und der Schweiz. Hier sind wir ja gerade erst am Aufbauen. Den Verein selber brauchen wir, um die Patienten zuführen zu können. Und natürlich, dass die Menschen, die dort Angst haben, mit Ärzten zu sprechen oder Angst haben, dass die Ärzte die falsche Therapie anwenden, da brauchen die neutrale Ansprechpartner. Dafür ist der Verein mit involviert. Wir haben das Ganze aufgebaut, ein elektrisches Feld wird aufgebaut, weitere Effekte erfolgen durch die Metastasen, die hier nicht mehr weiter gebildet werden können. Es ist lediglich ein geringfügiger Eingriff in den Körper für den Patienten und es ist alles organerhalten. Und das ist eigentlich das Wichtigste Ganze. Hier wird nichts weggeschnitten, weil ich habe einmal gehört, man kann nur einmal abschneiden, dran schneiden ist immer schwierig. Und deswegen haben wir gesagt, diese Geräte müssen gebaut werden. Das sind Hochleistungsgeräte, die bis 20 Nadeln aufnehmen können. Jede einzelne Nadel ist einzeln ansteuerbar in der Höhe und in der Dichte des Stromes, den man dazu braucht, um den Tumor, den gar auszumachen. Diese Geräte werden auch in eigener Produktion entwickelt. Hierzu gibt es dann auch eigene Nadeln. Die Nadel ist vorne an der Spitze platiniert. In dem Rest ist das ganze Nadel isoliert, sodass der Tumor den Strom nur dort bekommt, wo der Tumor auch ist. Diese Nadeln sind 0,2 bis 0,4 Millimeter, haben eine Länge von 30 Zentimeter. Das heißt, Sie haben hier die Möglichkeit, durch diesen Schliff, den er vorne hat, jeden Tumor, auch egal wo er sich befindet, dennoch zu erreichen. Hier liest man natürlich immer von der Galvanotherapie. Es gibt so eine Plattenelektronen, die da durchgeführt wird. Davon nehmen wir Abstand, das nehmen wir nicht rein. Hier wird der Tumor direkt mit den Nadeln behaftet. Es werden 3 bis 10 Nadeln dort eingestochen, dann wird Strom draufgelassen und der Rest macht das Immunsystem des Körpers komplett von alleine. Wir arbeiten hier mit einem weiteren Unternehmen zusammen, das sich vorher, wenn die ganze Akutbehandlung, der Tumor muss erstmal weg, wie geht es dann weiter? Hier braucht man eine vernünftige Behandlung, hier braucht jeder Einzelne einen eigenen Fahrplan, denn das Ziel ist es, bestmögliche Behandlung für die mögliche größte Patientengruppe zu gewährleisten. Und zwar, ohne dass er jetzt irgendwie geschädigt wird. Denn so einzigartig wie jeder Mensch ist, verlaufen die Krebserkrankungen von Patienten zu Patienten völlig unterschiedlich. Und genau das nehmen wir uns auf. Wir entnehmen diesen Menschen eine individuelle Zelle, schicken die ein und an dieser Zelle wird herausgefunden, welche Wege können wir mit diesem Patienten weitergehen, das den Patienten hilft und welches Medikament kann ich dafür einsetzen, dass dieser Mensch in seiner Lebensqualität nicht behindert wird. Das bauen wir jetzt hier in Deutschland auf eine schnelle Art und Weise auf. Wir haben insgesamt 2 Zentren jetzt in Deutschland, die wir am Aufbauen sind und haben festgestellt, Krebs ist eigentlich eine Diagnose,
die jeder irgendwie erreichen kann. Und wir haben uns die Aufgabe gemacht, diesem Krebs die Stirn zu bieten und würden uns natürlich auch freuen, wenn das was für euch wäre. Wenn ihr sagt, Mensch, hoppala, bei uns gibt es auch eine ganze Menge, dann sollten wir uns zusammensetzen und hier einen gemeinsamen Plan machen, wie wir auch hier in anderen Ländern den anderen Menschen eine Lebensqualität wiedergeben, ohne dass was abgeschnitten wird oder ohne dass die Menschen verstümmelt werden. Ich danke für die Aufmerksamkeit. One moment, please. Can you summarize your words? Because we need to respect the time. Thank you so much. Ich bin jetzt fertig. You can have I'm ready. another one moment. 1 minute, please. Approfondoi, che questo onorevole, es ist alles in Ordnung. Mihail, es ist alles in Ordnung. Rita, nëse mundet na shpjegoj ta për çka bëhet fjalë, sepse është një projekt jashtëzakonisht interesant. Dhe unë e përcjell që shumë kohë. Gjuhën angleze apo në Në gjuhën angleze, mandej edhe shqipa. Pika të shkurta, shumë projekt interesant. I believe this is a very interesting project that was presented because the center is the individual, the soul, and the body united as one. So this firm searched and researched for cancer cures, and cancer treatments that will not only concentrate in the individual as a person, but in the individual as a body and soul as a unity. So they have discovered a new method of curing cancer through galvanometers. These galvanometers include little needles that through electricity concentrate the tumor and minimizes the tumor by concentrating through the needle the electricity in the tumor. So this is totally surgery free and totally without any other methods that were currently used, but this is treating the individual more and treating his feelings and the emotions that come up with this difficult disease. So this galvanometer is completely concentrated in treating cancer in a new method, which consists electricity and little needles that go through your body in the tumors and in the tumors that are concentrated, not attacking the whole body, but just the tumor in specific and minimizing it. This firm also cooperates with another firm in Germany, and they have discovered these methods and researched for these methods through years. And I believe that this project is very, very interesting and a very interesting field to invest in, because it considers not only the human body, but the individual as a concept with its soul as a unity. Thank you very much. Faleminderit, Rita. You can continue in Albanian language, please. Thank you so much, Mrs. Rita. Për kthyer dhe për mbledhjen në gjuhën shqipe. Ky është një projekt shumë interesant i prezantuar nga dy firma gjermane. Këto firma gjermane domethënë shohin shpirtin e njeriut si individ, jo vetëm si individ, po shpirti dhe trupi, domethënë në tek ky cil i kësaj firme, domethënë te qëllimi i kësaj firme është që të trajtohet si një unitet. Domethënë ku përmes një galvanometri, domethënë do të bëhet trajtimi i sëmundjes së kancerit përmes gjilpërave të vogla, të cilat përqojnë elektricitet direkt në tumorin, domethënë në ku është i zhvilluar faktikisht kanceri, jo në tërë trupin, duke e minimizuar tumorin përmes elektricitetit që përqohet përmes këtyre gjilpërave të vogla.
domethënë është një projekt I cili përfshin vetëm elektricitetin si tërsi, por jo operacionet e shumta, jo trajtimet kimioterapike dhe domethënë është një projekt I cili përfshin individin dhe emocionet dhe ndjenjat e tij si unitet, ku do të trajtohet domethënë në mënyrën më të lehtë të mundshme. Trajtimi domethënë bëhet 3 orë, çdo 3 orë, domethënë bëhet 3 orë përmes këtyre gjilpërave të cilat përqojnë elektricitet nëpër këto tumore ku është zhvilluar kanceri. Domethënë I tër tumori I cili sulmohet përmes elektricitetit parashihet që të minimizohet përmes galvanometrit. Domethënë në përmbledhje e shkurtër. Faleminderit shumë. Thank you so much, Ms. Rita, for the translation. And I want to thank again Mr. Michael for the interesting project and for the innovation. Thank you so much. And now I have the pleasure to invite Mr. Adel Al-Amadi. Mr. Adel, are you here? Are you online, please? Ishte më herët këtu, po si duket është nuk janë këtu prapë, sepse shkoj pak si gjatë kjo prezentimi. Megjithatë ne vazhdojmë edhe Nina Sternberg këtu është, mirë po nuk e di pse nuk lajmërohet. Vazhdojmë me këta të tjerët edhe sa kanë mbetur, nuk e di. Mr. Arbor Morina. I have the pleasure to invite Mr. Arbor Morina. Kam kënaqësinë që ftoj zotin Arbor Morina. Zoti Arbor, jeni ju në linjë? Dr. Arbor Morina, po. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam Siri. Alo, më dëgjoni? Elshan edhe video në telefon. Doktor, Elshan edhe video në telefon. E ke atë vine... Po, më shihni tani? Po, jeni në lëvizje, si duke ndalën e sepse ka mundësi që... Nuk jam I lirë, jam në lëvizje, po jam I lirë, mos keni merak, po kthehem prej punës, kam patur një ditë lodhshme. Si jeni? Mirë, zoti Arbor, nëse dëshironi, fjalimin mund ta mbani edhe në shqip dhe në anglisht në zgjedhjen tuaj. Ose gjermanisht. Ose në gjermanisht në zgjedhjen tuaj. Mund të flas në gjuhën angleze, nga që besoj shumica e dëgjuesve mund të flasin në gjuhën angleze. Po, faleminderit. Faleminderit jush. Then I am Dr. Arbor Morina. I am general surgeon, currently working in Medical University of Kosovo since 15 years. And lately I have finished my special residency for the metabolic surgery and endoscopic surgery involving the very new method of treating the type 2 diabetes and obesity surgery. And also my very close specialty where I am leading on my university, it is the endoscopic surgery and abdominal laparoscopic surgery, minimally invasive surgery. I have followed the conference in the shadow, and I really like the presentation you're giving, especially the galvanotherapy. And I think that there are many things that we can do together to make our life better and help concretely our patients. Actually, I wanted to give a very promising place in the center of the Balkans and Eastern Europe, that Kosovo now is a very safe country. And lately it has been a very good law, a promising law that foreigners may invest in our country. I wanted to give some data for Kosovo and the region. Kosovo itself has approximately 2 million of people, and Balkans are approximately 20 million of people. And having a multicentric hospital inside of the Kosovo may be one of the wonderful ideas
knowing the fact that the Kosovo is a very new country and the medical system is not well developed comparing to the European countries from where you live and work. The special thing for Kosovo people is that Kosovo is youth. Kosovo has young doctors and very promising doctors, and investing in my country could be a very good choice, knowing the fact that there isn't any strong medical system. So my people and surround countries people, when it is needed for the complicated medical treatment, they are always traveling abroad. So lately our state has developed very good law for the foreign investors, and the idea of building of a very small or middle-sized hospital for the obesity surgery and diabetic surgery could be one of the great choices. This may impact a middle-sized hospital who will bring us the investment of the treatment generally and mainly on the oncologic patients, cancer patients who can perform minimally invasive surgeries, which most of the time could be daily surgeries, and the benefits will be great. In other side, the specialists are ready, and I am ready to lead a team of very young doctors who are able to get trained and work as it needs. So based on the specialties, Kosovo is known as a country that gives many doctors to the Germany, to the Switzerland, and to all European countries. Kosovo doctors are well desired in European countries because that the medical system and the monthly payment is very low, so the educational life is not desired for the doctors. So under these conditions, Kosovo is probably third part country where the investment in the medical system could be the best choice ever, comparing to the other neighbors in other countries in neighborhood. There are many choices I have analyzed. There are many specialties I have analyzed, but obesity surgery, galvanotherapy, and type 2 diabetes surgery are promising, knowing the fact that also foreign countries are countries that believe to invest in Kosovo, and Kosovo, fortunately, are the people that very warm people and the people that respect all foreigners, especially Germans and other European countries, Americans, and so on. We are a very new country. We don't have big hospitals. We don't have strong medical system. And in this manner, we are ready to work in partnership together with a possible investor, and having a great hospital could be a great choice, as sometimes it has been calculated as a great choice to invest in hotels or in big restaurants, etc. I would like to mention that after this COVID time, many cases has been Mr. Morina, please, can you summarize your words so yeah, we of can course. respect the time? Thank you so much. Yes, thank you very much. Also, sincerely, I have a lot of things to discuss and a lot of things to share. Actually, in Kosovo, there are the capital city of Kosovo is Pristina, and there are only 3 hospitals that could be called hospitals. But it is very strange that our government and foreign investors didn't think about investing on this issue. Most of the Kosovars are traveling to Macedonia, where there is a very small hospital and the level of the treatment is not high.
So they absorb from Kosovo approximately 22 millions of euros per year. So knowing just this only fact, investing on the great hospital in Kosovo and in medicine could be a great choice. And sincerely, I am able to organize and to lead a very good team in collaboration with you. I really believe on this. I thank you very much for your time and for your listening. I was honored to speak in front of you all. Thank you very much. Thank you so much, Mr. Morina, Dr. Morina, and wish you all the best. And now is the end of all the presentation of our special guest, the investor, the potential investor. So if someone have the question about the field that we have talked together, it's time to further discuss. We can have 10 minutes for the third part of the conference to discuss. If someone have question about for the participant, for the investors, or for other participants. Kemi dhe zonin shkelzet, zonë Hoxhën, në thash këto, nuk e di, nuk e kam pa nga Oda Ekonomike e Shqipëri Britanie e Madhe. Unë e kontrollova dhe zoti Zenej nuk ishte në linjë, megjithatë, nëse zoti Zenej është në linjë, unë i kontrollova një nga një të gjithë emrat e pjesëmarrësve nëse janë në linjë, dhe më rezultoi që zoti Zenej Hoxha nuk është në linjë. Nëse zoti Zenej është në linjë, është mirëpritur. Okay. Aktualisht neve kemi mbyllur pjesën e prezantimit të ftuarve dhe kemi 10 minuta kohë për pjesën e fundit, që është pjesa e fundit e diskutimeve. Nëse dikush nga pjesëmarrësit ka pyetje për të bërë për investitorët potencial ose qoftë për bashkëorganizuesit e konferencës, është koha tani, jeni të mirëpritur. Ta shfrytëzojmë edhe ministrin e ekonomisë është ndokut këtu ende, që t'i bëjmë pyetje, nëse është këtu le të lajmërohet, sepse do të jetë me siguri pyetje për zonjën, edhe për të tjerët, që na vjen keq edhe prej zotit Takia Bazi, i cili ishte në fillim, andaj si duket na provon një gabim dhe nuk është këtu tani. Megjithatë vazhdojmë, unë atë vazhdojmë. Faleminderit shumë, Zoti Klaishi. Thank you so much, Mr. Klaishi. If someone have some question or if want to do a short comment, it's time. You can do it. I have a question. But, please, you can present. My name is Arve Betucci. I'm from Hamburg, and I had a question to Mr. Bauer, but I can't see him right now. Is he here? Mr. Bauer? Zoti Bauer nuk është këtu, për mund ta drejtoni gjuhën gjermane apo shqipe si doni, sepse unë jam përfaqësues për zotin Bauer dhe e njoh procesin, kam punuar bukur shumë në këtë proces dhe e njoh, nëse keni pyetje lirisht zoti Arve, unë do t'ju përgjigjem çka keni pyetje. Okay, përbëjnë një në anglisht, pastaj në shqipe gjermanisht. Pas një problem. Okay, my question to Mr. Bauer is about his waste disposal site. How many households can your small system supply with electricity every day, and how high will the price of the electricity you produce be compared to other electricity producers in Kosovo? I mean, does it even pay off in the end for the consumer or the state, which is to be contractually obliged to buy your product, let's say? Also nochmal auf Deutsch, ich würde gerne von Herrn Bauer wissen, wie viele Haushalte sein kleinstes System oder seine kleinste Mülldeponie mit Strom beliefern kann und wie der Preis am Ende für den Endverbraucher sein wird, also der Strompreis des Stroms, den er mit seiner Anlage in Kosovo oder in Kosovo produzieren wird. Also ich meine, jetzt lohnt sich das am Ende für den Verbraucher und auch den Staat, wenn man vor Augen hat, dass er ja, so wie ich das verstanden hatte, den Staat vertraglich dazu verpflichten lassen möchte, seine Produkte oder seinen Strom auch am Ende abzunehmen.
Ja, das ist meine Frage. Sehr gut. Also ich kann schon auf Albanisch wahrscheinlich, weil wir haben jetzt wahrscheinlich die albanisch sprechende, wie sagt man, publikum. Dhe do ta vazhdoj pra në gjuhën shqipe. Kjo teknologji bazohet në modulare, do të thënë në bazë të nevoja, në bazë të kërkesave, do të thotë mund që të rregullohet. E kemi zonjën Nina Sternberg, këto zonja Teute mos e harro, ta ftojmë edhe një herë në zonjën Sternberg, sepse edhe kjo është shumë interesante. Është modulare nga 100 ton, do të thënë është nga 300 ton deri në 600 ton dike, do të thënë kemi mundësi për me e bën këtë teknologji. Kjo teknologji, thash më herët, zoti Baua pak e i kaloi atë sepse nuk e harroj apo nuk e di se pse nuk e tha. Se kjo teknologji bazohet në mbetjet organike, të gjitha mbetjet organike. Se për punim i mbetjeve organike mund ta futemi edhe thëngjillin, lignitin i cili gjendet në Kosovë me shumicë, rezerva të mëdha. Dhe nëse ka nevojë në shumë të mëdha që të përpunohet mbetjet organike, atëre energjia shkon pak më lirë. Rryma shkon më lirë, prodhimi apo konvertimi i energjisë shkon pak më lirë. Nëse do të thotë kemi module më të vogla, atëherë megawati shkon deri në 120 euro për ton. Do të thotë nëse e kuptova pyetjen drejt, ishte kapaciteti i saj më i vogël dhe kapaciteti më i madh. Kapaciteti më i vogël pra është nga 100 ton në orë. Zoti Klaiqi, ndoshta mund na tregoni sa i bën 100 ton, sa ambisni mund të furnizohen me 100 ton? Po tash 100 ton, 100 ton, do të thotë kjo 300 megawatt, do të keni portfell 300 megawatt, do të thonë 300 ton në diket i ka 50 megawatt në orë, orë energji elektrike, 50 megawatt. E tash 50 megawatt ju konsideroni ju llogaritën në Kosovë prodhohet dikun rreth 800 megawatt në stadiu, nëse i kuçoj ta them, ndiqet orë energji, ndërsa 50 megawatt orë energji, domethënë kjo teknologji është e mundshme për orë me prodhu energji elektrike, ose me konvertu, sepse nuk më pëlqen kjo prodhimi i energjisë, po konvertimi, sepse energjia ekziston, ajo vetëm duhet me konvertu. Pra, punon me mbetje organike, të gjitha mbetjet organike. Dje patëm edhe një projekt tjetër i cili është me mbetjet kanalizimit që shndrohet në gaz, por edhe kjo është i njëjti, domethënë, veç çka është me kapacitet më të madh se sa këto tjerat. Do të thotë prodhimi apo konvertimi i kilovatit, sa kilovat, edhe çfarë shumë e fundit vjen, do të thotë dikon është prej 90 eurove në megawatt deri në 120 euro në megawatt. Për kapacitetin e Kosovës, sa për kapacitetet e tjera, domethënë, për shtetet e tjera mund të nëse dohet, dhe mund të llogariten pak më ndryshe. Këto është momenti. Faleminderit. Keni pyetje tjera? Faleminderit. Unë zonja Artane, nëse ju doni të thoni diçka? Zonja Ministre, nëse dëshironi të thoni një koment? Është e mirëpritur ndërhyrja juaj. Vetëm do ta hapni mikrofonin, ju lutem. E kanë ngrit dorën lart, po nuk po di tash a është aty apo jo. Mund të pyet aty dikush tjetër. Zonja Artane? Okay, we can continue. If someone has some things, now we are in the end of the conference. If someone have a comment, if we can have another answer. Doja të pyesja dhe organizatorët nëse kanë diçka për të shtuar, duke qenë se jemi në fund të konferencës, përpara se të bëjmë mbylljen. Dikush është edhe me një pyetje si duket. Kisha edhe një pyetje për zotin Ajdemir.
Më falni, mund të prezantoni? Arbër Tyqi prap nga Po, Hamburg. Arbër. Anglisht, Is drejtoria. Mr. Aydemir here? Keni pyetjen për kë? Kemal Aydemir. Po. Microphone. Si, Mr. Kemal. I am Mr. here. Kemal. Yes, you can have an answer for you. Po, Zoti Arbër, you can do it. Okay, my question is, you said the size of the tents is from 16 to 2,000 square meters. Is it right? Yes. Okay. What are the prices per square meter, or how is it calculated? Do you calculate it with per square meter, or how do I know as an investor? Yes. Basically depends of model, but price is between 25 and 60 euro per square meter. Okay. Depends of model and depends of size, but it's not more expensive than 60, not less than 25. Okay, thank you very much. With isolation, with everything. Thank you very much, Mr. Skama. Okay, we are in the hand now. I want to ask for the last time if someone have a question, if someone want to do a comment. Do doja të pyesja për së fundmi nëse dikush ka një pyetje ose nëse dëshiron të bëjë një koment përpara se të deklarojmë mbylljen e konferencës. Doja unë të kyçem Sokon Miftani. Po, zoti Sokon. Më dëgjoni? Po. Me këtë projektin e zotri Boa. Më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Desha një pyetje për punën e deponive. Ai e theksoi që do të ishte e nevojshme që deponit ekzistuese të zhduken ose kompania që praktikisht krijon një monopol për llogut ose veturinave në këtë rast, dhe pavarësisht situatës veturinave, nëse nuk mjafton Kosova, atëherë është i detyruar shteti i Kosovës me një kontratë që bëhet mes kompanisë të sigurojë veturina që aty duhet për prodhimin e energjisë elektrike, dhe e fundit Kosova ose shteti i Kosovës është i obliguar pavarësisht prodhimit të energjisë të prisë ose që do të ishte e mundshme të paguajë një çmim që për 15 vjet ndaj kompanisë ose me ble atë rrymen e prodhuesit për 15 vjet. A më kuptu kështu është diçka gabim? Po, nëse përdoren të përgjigjem, masi nuk është zoti Bava, do të thotë vetëm obligimi i shtetit Kosovës apo i shteteve në rajon, tash nuk është thonë vetëm Kosova, është që të ketë një marrëveshje bilaterale mes shtetit dhe kompanisë për 15 vite për mi ofru mbeturinat apo të gjitha mbetit organike dhe të shitet përmes rregullatorëve, të cilët janë të rregulluar, të shitet përmes shtetit kjo energji. Domethënë është i vetmi kusht. Shteti nuk duhet që të paguajë për këtë projekt, pa marrë parasysh sa kushton, kur të fillohen bëhen ato kalkulimet, atëherë shteti nuk duhet paguajë. Vlera e parafort momentale e cila është për këtë projekt në Kosovë është dikun 300 milion, do shta mund në shku edhe ma shumë, por investimet janë përmes një banke amerikane dhe do të thotë nuk krijon emision apo nuk krijon ndotje të ambientit, por natyrisht që është një kost e cila duhet të paguhet nga shteti. Të doja edhe një pyetje shtesë ose një sqarim shtesë, nëse zoti Boas theksoi se 600.000 ton aty për me prodhue një 50 megawatt në orë. 600.000 ton për vit. Për vit. Do më thonë, që ta ketë një prodhim brenda orës, do më thonë 50 megawatt. Që në fund 24 orë më rezulton mu me 132.000 euro, do më thonë bas çmimit Kosovës. Po, e tash po ta llogaritin në vitin me 365 ditë, rezulton për 48 milion. Domethënë është domethënë prodhim energjie që bën
zoti Baua me atë projektin e vet. Qoftë këto e ngrisëm me 15 vjet, atëherë na bin 722 milion na bin që zoti Baua do të investojë. Ne jemi të obliguar rrymën e tij, se çu që kuptova zoti Baua, shteti obligohet me ble rrymën. Domethënë që mos ka problem fare, domethënë rryma shitet e blen shteti. Sikurse në këtë rastin e kësaj kompanisë që u liberalizu tregu ose u shet rrjeti e energjisë elektrike. Po shteti fa kontrate, e kuptova. Pastaj vjen paraqisit. Po, me qenë se kemi zonjën ministre këto, kjo mundet më na shpjegu ma hollësisht tarifat e energjisë elektrike, që të vazhdojnë edhe për të tjerat, tarifat e energjisë, sepse këta i kanë tarifat e rregulluara në, për shembull, për energjinë me ajër, apo për fotovoltaik, apo për me ujë, dhe të gjitha janë këto tarifa. Me qenë se për biogas, po gasin sintetik në këtë rast, që zoti Baua e ka këtë teknologji, nuk e di a ka regulator diçka në Kosovë, por kjo mundet ta na shpjegon më tepër rreth çështjes së kësaj energjie. Zonja Arta, zonja ministre, nëse mundeni me na shpjegu. Artane është emri. Artane, m'falni Artane. Atëherë s'ka problem. Atëherë, në fakt ndeshta edhe kështu me marr fjalën për disa komente në të gjitha prezantimet të cilat u bën deri tash. Faleminderit të gjithë pjesëmarrësve për këto. Sa i përket projektit për mbeturina dhe prodhim të energjisë për mbeturinave, mendoj që investitori veç ka qenë në Kosovë dhe është, edhe do të caktojmë edhe një takim për këtë. Edhe mendoj që në një forum më të ngushtë me ekspert do të ishte vendi i duhur me i diskutu detajet teknike, sido që të jetë sa i përket fidin tarifave nxitse, këto janë përdorur deri tashti në Kosovë, mirë po tashti politikëbërja do të shkojë në atë drejtim që të mos përdoren më tarifat nxitse, mirë po të kemi ankande, të shkojmë drejt një procesi më kompetitiv, konkurrues për ndërtimin e kapaciteteve të reja, mirë po gjithashtu siç e thash në fillim në prezantimin tim, ne jemi duke punuar momentalisht në bazat e asaj që do të jetë strategjia e energjisë, strategjia kombëtare e energjisë, si dhe plani për energji dhe klim, plani kombëtar për energji dhe klim, të cilat do të jenë të bazuara në dëshmi, do të jenë të bazuara në studime të ekspertëve të fushës dhe pastaj çdo intervenim në kuptim të nxitësve të ndryshëm që mund të përdoren për të nxitur ndërtimin e kapaciteteve të reja prodhuese, çfarë do qofshin ato, do të bëhen në të ardhmen në bazë të kësaj strategjie. Domethënë nuk do të kemi po njëherë nuk do të aplikojmë tarifa nxitëse siç është bërë më herët. Për detajet e këtij projekti sigurisht që jemi të interesuar, duke qenë se mbeturinat janë një sfidë me të cilën edhe mbeturinat edhe prodhimi i energjisë janë sfida me të cilat shteti i Kosovës përballet. Mirë po sigurisht që detajet teknike do të duhet të diskutohen, si dhe fizibiliteti i projektit do të duhet diskutohen në grupe më të vogla teknike dhe ne jemi shumë të hapur për këtë. Ndërsa sa i përket prezantimeve të tjera, sa i përket mundësive për investime specifikisht që kanë të bëjnë me fosforin, aluminin dhe gjamin, këtu prap do të kisha thënë që investitori është i mirëseardhur që të na kontaktoj si ministria të cilën unë e drejtoj gjithashtu në mandatin e saj ka minierat, dhe ne mund të caktojmë takime me ekspert brenda ose edhe jashtë ministrisë për t'i parë investimet së bashku. Dy projekte tjera që u përmendën ishte një kompani që ka kompani tekstili në Medvegj. Këtu vetëm megjithëse nuk pat ndonjë kërkesë ose pyetje specifike, vetëm kisha thënë që sektori i tekstilit në Kosovë është bukur i zhvilluar, më saktësisht është duke u zhvilluar bukur shpejt, është i vogël, mirë po është duke u zhvilluar shpejt në vitet e fundit. Edhe kemi një numër në rritje të firmave që punësojnë sidomos gra, që është shumë e rëndësi për neve nga ana e politikë bërjes, duke qenë se numrin e grave të punësume e kemi shumë të vogla.
edhe të cilat eksportojnë, prodhojnë për tregje të huaja kryesisht dhe eksportojnë, kështu që mendoj që edhe kjo është një sektor ku ka potenciale dhe investitori që prezentoj do të mund të gjente vetën, besoj. Për këtë institucioni më i mirë për ta kontaktuar do të ishte Kjesa edhe Ministria e Industrisë dhe Tregtisë për të parë mundësinë e bashkëpunimit më tej. Ndërsa sa i përket tendave për kafsh, investimit të tillë, prap mendoj që Kjesa, MTI-a dhe potencialisht edhe Ministria e Bujqësisë dhe agjencionet brenda saj do të mund të jepnin informata të mëtejme në lidhje me këtë investim eventual. Ndërsa për këto që kanë të bëjnë me shëndetësi nuk kisha komentuar. Doja të kyqem edhe një herë. Zonja Ministre, shumë faleminderit për prezencën tuaj, për komentet dhe për mundësitë që i ofroni investitorëve. Gjithashtu nëse ka edhe ndonjë pyetje, sepse mua më duhet të shkoj. Po. Vetëm pak zote shkëlqen, po, okay. Për ministrin do kisha një pyetje, ose një pyetje një sqarim. Ju lutem, Sa është duke punuar në infrastrukturën ligjore, se investitorët e jashtëm kanë dëshirë që çdo send të rregullohet me ligj me infrastrukturë ligjore, si edhe në furnizimin e energjisë elektrike, duke pas parasysh se Kosova rrjetin e energjisë elektrike ka shumë dots, nuk është stabil as një pak, kështu që çdo investitor që do të vjen, do të ketë nevojë për energji elektrike, rrjeti furnizimi do të më stabil, kështu që nëse do njëri prej investitorëve del i zhgënjur, atëherë është domi shumë më i madh, se lojmet e këqija zakonisht shpërndohen shumë më shpejt se ato të mira, kështu që do doja që paraprakisht të bëhet një infrastrukturë ligjore dhe një infrastrukturë e furnizimit me energji elektrike për investitorët potencial që kanë dëshirë të investojnë në Kosovë. Është shumë e saktë. Është shumë e saktë kjo që po thoni zoti Miftari, fjala e lajmet e këqija udhtojnë e gjejnë rrugën shumë më shpejt dhe kjo është një arsye pse na i kemi investimet e huaja direkte kaq të në Kosovë dhe kjo është arsyeja pse në fillim në fjalën time thash që çka do të bëjmë ne si qeveri e para e sparës është të sigurohemi që investitorët nuk do të përballen me korrupsion në momentin që vinë, siç ka ndodhur shumë shpesh më herët. Dhe gjithashtu do të bëjmë gjithçka që infrastruktura ligjore të përmirësohet dhe implementimi i saj të përmirësohet në mënyrë që në çfarë do nxitje që japim për investitor strategjik apo për forma tjera, të vendimet të jenë të bazuara në parime të qarta, jo vetëm për sektor specifik, por edhe për përfitimet dhe efektet ambientale e të tjera, të cilat fatkeqësisht nuk janë shikuar në të kaluarën sa duhet. Dhe sa i përket energjisë specifikisht, keni shumë të drejtë, energjia është sektor tepër sfidues për neve, si ekonomi, si shtet. Siguria e furnizimit me rrymë është e ulët pavarësisht që ne ndoshta nuk e hetojmë qytetarët në jetën e përditshme, sidomos nëse jeton në Prishtinë, mirë po, kjo sektori i energjisë është një bombë, të them, e cila mund të eksplodojë në çdo moment. Ne prodhojmë termocentrale të cilat përveç ndotjes tepër të madhe janë shumë të vjetra, janë depreciated, s'm kujtohet momentalisht në shqip. Mirë po, ku aksidentet mund të ndodhin çdo ditë me pasoja edhe në njerëz. Dhe ne jemi të vetëdijshëm për situatën të cilën ne kemi trashëguar në energji, e cila vjen si pasojë mungesës së një vizioni edhe një strategjie edhe të vendimeve të gabueshme, ose ndoshta jo domosdoshmë gabueshme, po të vendimeve një hap përpara, dy hapa prapa që janë ndërmarrë në 20 vitet e kaluara. Është esenciale edhe për mirëqenien e qytetarëve, edhe për konkurrueshmërinë e bizneseve, që ne të kemi furnizim stabil me energji elektrike, por edhe cilësi më të mirë, shumë saktësisht shumë e thatë.
Ajo çfarë jemi duke bërë, ne jemi tu e marrë seriozisht situatën sepse e dim që kjo është koha e fundit ta marrim seriozisht situatën. Nuk e kemi ne luksin e 20 viteve të kalume, qeverive të 20 viteve të kalume, që të presim e të shohim ose të bëjmë hapa, një hap përpara, dy hapa prapa. Mirë po, në njërën anë, sa i përket infrastrukturës ligjore, ne gjatë këtij viti do të punojmë në transpozimin e direktivave 3 të BE-s në infrastrukturën ligjore për energji. Në të gjitha ligjet bazike për energji, domethënë do të revidohen gjatë këtij viti. Përveç kësaj do të plotësohet infrastruktura ligjore me ligj me akte nënligjore që kanë të bëjnë me ankuandet, sa i përket energjisë nga burimet e ripërtrishme. Dhe nga ana tjetër thash, është strategjia e energjisë dhe plani kombëtar për energji dhe klim, të cilat do të vënë bazat e politikbërjes në kuptim të miksit të generatorëve të prodhimit prej burimeve të ndryshme të cilat ne do t'i përdorim. Janë vendime tepër të mëdha dhe janë vendime tepër të kushtueshme në të cilat nuk mund të bëhen gabime të vogla, prandaj edhe kujdesi jon do të jetë maksimal, pavarësisht urgjencës së marrjes këtyre vendimeve. Ne do të marrim vendimet sa më shpejt që është e mundur, mirë po duke u siguruar që i kemi të gjitha dëshmitë nga ana e ekspertëve dhe studimeve të fushës. Edhe shpresojmë që deri në fund të vitit ne do ta kemi të qartë. Nëse jo një strategji të shkruar, do ta kemi, po idealisht edhe strategjinë e shkruar, do të kemi së paku bazat, vizionin, qëndrimin për atë se në çfarë drejtimi jemi duke shkuar. Mi ndisën edhe ne si kjo për fund, kisha do kontaktoni resurset njerëzore që janë perëndim. Ka shumë ekspert fushave të ndryshme, janë shumë përkushtuar me ndihmu vendit, me ndihmu shtetit. Pikërisht këtë kohën kur qeveria e re ka ardhur e kanë një entuziazëm shumë të madh që kontribuojnë në ndërtimin e atij shteti. Kështu që e keni edhe një kartë shumë të mirë që mundi me shfrytëzue, që paktën me ndihmue ndërtimin e shtetit tonë përbashkët. Faleminderit. Po vjen shumë mirë që e përmendet, me që e përmendet këtë veç edhe diçka kisha thonë. Ne si ministri, jo vetëm ne si ministri, po në të gjithë qeverinë, në të gjithë kabinetet, kemi nevojë për ekspert. Dhe si vit e personave nga diaspora i qarkullojmë shumë shpesh, mirë po sigurisht që ne nuk mund t'i kemi pavarësisht që lëvizjave të vendosje ka një marrëdhënie tepër të fortë me mërgatën, sigurisht që është e pamundun t'i kemi të gjithë si vite të gjithëve. Posaçërisht në energji kemi edhe ekspert lokal të mirë po jemi duke kërkuar mundësi të tjera. Gjithashtu ka mundësi që përmes donatorëve, sidomos gjerman, të financohen edhe ekspert nga diaspora përmes programeve specifike. Në fakt kjo është diçka të cilën e kam diskutuar javën e kaluar me ambasadorin gjerman dhe ata janë të gatshëm ta bëjnë këtë. Kështu që ju kisha lutur nëse keni kontakte të ekspertëve të energjisë, po jo vetëm të ekspertëve të energjisë, po edhe të fushave tjera që janë të interesuar për të ardhur, ju kisha lutur ndani si vit kontaktet organizatorët t'i kanë, edhe ndani si vit sepse jemi në kërkim të njerëzve më të mirë. Për dallim prej qeverive të kalume ku shpesh pozitat e shqiptarëve janë trajtuar si një farë shpërblimi për njerëz të cilët kanë punuar për partinë dhe kanë pas nevojë për punë, ne kemi shumë të qartë se suksesi jonë si qeveri varet nga njerëzit të cilët do të na këshillojnë, nga ekspertët të cilët do të na këshillojnë. Kështu që jemi sinqerisht shumë të interesuar për të shfrytzuar të gjithë ekspertët që i kemi brenda dhe jashtë vendit, edhe ju inkurajoj të na kontaktoni qoftë vetë nëse jeni ekspert fushës ose nëse e njihni dikon që do të kishte i qenë interesuar. Qoftë të kthehet në Kosovë, po qoftë edhe përmes qoftë edhe të konsultohemi
ko pas kohë se për vendime strategjike edhe për vendime të mëdha politike, jo për çështje ditore shpesh nuk është e thënë që të jetë dikush në Kosovë, mirë po një input i vogël nga një ekspert i fushës mund të bëjë diferencën. Kështu që ju inkurajoj të gjithëve të na kontaktoni nëse mendoni që mund të kontribuoni. Faleminderit shumë. Zonja marr fjalën zonja Teuta, veç pak një përfundim. Ju falenderoj shumë për këtë ndërhyrje dhe për këtë shpjegim jashtëzakonisht mirë, pra edhe nga ai aspekti i ndihmësës që po dojmë me ndihmu atë dhëun tonë është edhe kjo konferencë që sot e kemi organizu, pra jemi shumë të interesuar që shtetet tona shqiptare folse, shqip folse, domethënë kudo që vritet shqip, që të ngritet të zhvillohet ekonomikisht, prandaj edhe kemi marrë këtë aksion për mobilizimin e të gjithë investorëve me gjvetan të cilët i kemi të shpërndarë në tërë botën, po edhe vetë diaspora cila ka potencial jashtëzakonisht madh, kështu që nga jo qeveri e dashur tani e krijuar kemi shpresa shumë mëdha se jo vetëm se nuk do të ketë korrupsion, sepse korrupsion nuk guxon as përmendit këtu, por edhe birokraci nuk guxon as pak. Nga birokracia, nëse një projekt është ofruar më herët edhe ka zgjat 3 vite, 2 vite, 3 vite dhe është neglizhu fare dhe nuk është marrë askush nga qeveritarët e mëhershme, tani 3 ditë që vazhdon edhe të neglizhohet shumë. Prandaj ju kisha lutur çdo projekt që vjen, çdo investitor që vjen, merret seriozisht sepse nuk i dihet cili është serioz dhe cili nuk është serioz, por që të krijohen grupe të ekspertësh dhe verifikohen këto projekte edhe të vazhdojnë. Do thotë vetë kemi kontakte jashtëzakonisht shumë edhe si lob, edhe si person, si ekspert i energjetikës tash po flas, sepse jam vetë në të drejtim. Do të kemi jashtëzakonisht kontakte edhe projekte të ndryshme, tani vetëm duhet ta krijojmë një ekip të përbashkët me mërgatën qeveria dhe investorët të cilët i kemi ne në regjistër që nuk janë pak, dikon rreth 100 sot janë lajmëruar. Ne i kemi zgjedh apo i kemi përzgjedh vetëm ata të cilët janë më interesantë, të cilët kanë kapacitete, nga nëse i keni pa doktor Kriot ka kapacitete miljardëshe, nëse i keni pa të tjerë të zotri Thomas Blaze, të tjerë, domethënë kanë kapacitete jashtëzakonisht mëdha. Prandaj ju kisha lutur që mos i neglizhojmë, që mos i anashkalojmë, që ti marrim seriozisht dhe mos ketë birokrati dhe të vazhdojmë me punën tillë. Kemi shpresa jashtëzakonisht mëdha, po të më kishte thonë dikush para disa muajve që filloj këtë aksion, do të kisha thonë jo sepse e kemi të kohë. Ndërsa tani, po ju them hapur me këtë qeverinë e re, ta shohëm kemi shumë shpresa, ju kisha lutur që mos na zgënjeni dhe të vazhdojmë punën ashtu bashkërisht në bashkëpunim dhe të mirat do të vinë gradualisht dhe do ta zhvillojmë atë vend sepse nuk bën, do ta ndalëm atë katrahur, atë tragjedi kombëtare në muj me qujtë sepse janë të ikër rinia nga i vend, të kthejmë. Me këtë çështje e ekspertëve nga jashtëm që të vinë prapë diaspora në vendin tonë atje, është programi i Gjizit, i cili vërtet ju e thatë ju potenciot pak më herët që më është ofruar edhe mua nëse si ekspert dëshiroj që të kthehem atje. E di që atë rrogë dhe këtë komoditet këtu që kam ndoshta nuk e gjej atje, por unë do të bëj çmas që ndoshta 2 vite do t'ja fali vendit tim, atë dhëut tim, Kosovës, Shqipërisë apo kudo qoftë që flitet Shqipja. Prandaj ju kisha lutur që ti keni këto parasysh sepse ne jemi vullnetshëm vimi atje të punojmë, të kontribuojmë, pa marrë parasysh edhe ndoshta edhe fal të punojmë 2 vite, 3 vite, nuk është më rëndësi, vetëm të zhvillohet ai vend. Ju falenderoj që më dëgjut, ju falenderoj shumë që keni gjetë kohën, ne presëm tash ftesën nga ju një ekip që do të vjen prej investorëve të jashtëm, po edhe nga Lobi SHqiptar, nga Mërgata, kushdo qoftë dhe të kemi një krijim, ta krijojmë një ekip të përbashkët për projektet e mundshme të cilat do të zhvilloheshin në atë dhëut. Na ka mundësi 2 minuta, Klaiçi, 2 minuta. Kush, po, unë e halit nesër. Më fal, Teuta është moderatori, unë nuk guxoj që të. Okej. Po, megjithëse besoj që Zonja ministre. Po zona Lid. Unë jam një ndër njerëz që punoj me të vërtet mas shumë ti në Mërgat. Edhe në sport, edhe në art, edhe në kulturë,
Edhe me këto kontaktet në Lobin shqiptar, jam menaxher për media dhe marketing edhe për imazhin e shqiptarëve në gjitha viset shqiptare. Unë kam punu edhe në qeverinë Haradina i Falas. Pra edhe qeverisë së re, se për mua nuk ka lidhje partia absolutikisht, tek unë është 95% kalon te çështjet kombëtare, mua nuk më interesojnë partitë. Unë jam i gatshëm edhe ju keni kontaktin për çdo pyetje. Në gjitha fushat jam i gatshëm ju përgjigj, ju lidh edhe ju dhon këshilla pa parë. Se unë para kam me hangër, me pi nuk më vjen mua. Unë du me vdek me një emën. Ai emën e kom meritu vetë, e kom shkru historinë vetë. Unë jam i gatshëm çdo gjë më bëu për atë. Po edhe ju duhet me ndëgju. Respekt shumë të madh që kena deri në këto momente. Unë jam shumë agresiv edhe ndaj qeveritë të kaluara, kam ndajt edhe me ministra me deputete, me juve nuk njihna, po nuk ka deputet në Kosovë dhe në Shqipëri edhe ish president edhe atje që nuk kam ndajt personalisht. Me figurat më të mëdha kombëtare edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, por edhe deri te Helmut Kohlin ja 30 herë kam pas në shtëpi. Nuk jam agresiv në fjalë, po unë du punë. E kjo punë, kësaj qeverie i ofroj ndihmë të madhe. Në qoftë se ju doni me punu, besëm Zotin që keni me pas sukses. Mas pari sukses për juve si qeveri e re, plus e dyta është suksesi i popullit. Neve duhet me na ardhi nati, edhe ditë e natë me punu ka 3 ndrime, ne për 30 vjet nuk i jekim hallet të popullit. Në qoftë se jam diçka gabim, një njeri meshëm thot në qoftë se jam diçka gabim, këshillëm. Unë e kam qef me punu, pra ju lutem 24 orë të unë e keni ndihmën. Zoti Alit, ju falemnderit. Faleminderit shumë. Për komentin tuaj, njëkohësisht për bashkëpunimin që ofroni me qeverinë e Kosovës. Unë do doja të falenderoj sërish zonjën ministret, falenderoj të gjithë pjesëmarrësit për prezencën e tyre, për projektet, investitorët, për mundësinë që ofrojnë dhe dëshirën për të investuar në Kosovë dhe në viset të tjera shqiptare. Dhe kam nderin të njëkohësisht falenderoj dhe organizatorët të ftesën që më bën për të qenë pjesë e kësaj konference, ishte nderi imi, shumë faleminderit. Nëse dikush nuk ka diçka tjetër, deklarojmë në konferencës me shpresë. Falenderimin ata kanë neve, sepse ju na keni shpëtuar sot, e keni vëllëzë zakonisht mirë. Dhe shpresojmë që të bashkëpunojmë prapë përmes Lobit shqiptar, Lobi Euroatlantik që kemi, dhe të arrijmë rezultate jo vetëm në Kosovë, sepse vrejtat që sot kanë qenë vetëm qeveritarët e Kosovës, domethënë janë pak më të ri, më dinamik dhe janë ardhur që janë më të interesuar, kështu që falenderoj edhe ty, edhe ju falenderoj të gjithë ata bashkëpunëtorët e departamentit të ekonomisë, të departamentit të politikës që kanë qenë sot këtu, të departamentit të marketingut, të gjitha domethënë Mëndaj, Lobi shqiptar do t'i falenderoj këta fëmijë njerë, mëndaj do t'i falenderoj edhe institucionet e Kosovës, sepse vërtet kemi shpresë dhe na u kanë hapur sy, sepse kanë tregu një interesim për projektet. Pra, edhe njëherë presëm ftesat nga qeveritarët, qeveria jonë që të shkëlbimin me investitor. Vetëm një fjalë për fund të ndërvej nëse bën. Okej, përparim në përvite u ta, edhe janë lodhë, të tjerë të në jo për vetë. Kam do ju lutesha që ta përndesim fjallën, po urdhëro përparim. Unë as ministre faktikisht për pjesëmarrjen edhe për qëndrimin deri në fund, sepse realisht na nderon. Po insistojnë atë pjesën e krijimit grupit punus realisht, sepse neve na duhet një grup punus me cilët duhet të ndrojmë informatat, me cilët duhet kemi bashkëpunim më të rregullt. Ne e dim që ju nuk keni kohë. Realisht presin punë të mëdha, sepse shumë qeveri kanë kalu dhe kanë lënë siç e kanë lënë Kosovën. Ta shohim se deri ku do të shkojmë bashkë. Neve presim konkretisht një grup punus, i cili do të vendosen kontakt me Lobin shqiptar. Ne kemi organet e brendshme të Lobit, me të cilat do të provojmë të shpërndajmë eksperiencat dhe provojat tona, edhe të ndajmë idetë bashkë. Faleminderit tani atë gjithëve për pjesëmarrje, kështu që me kaq mendoj që ta ndërprejmë për sot. Faleminderit. Edhe diçka do doja që të përshëndesja edhe investitorët e ftuar që janë prezent.
Dear participants, we are now at the end of the conference, and in the name of the organization group, I want to thank you again for your presentation and your participation. We hope we can see you again in the other activity. Good night. Faleminderit dhe shpresoj që të shihemi sërish në takime të tjera dhe ky le të shërbej kjo konferencë si një fillim I aktiviteteve të tjera të cilat më shumë do na bashkojnë për të sjellë gjëra më të mira dhe më të bukura jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë trojet shqiptare, duke I parë ato si një treg, nëse do flasim me gjuhën e ekonomisë, si një treg unik shqiptar dhe jo për t'i ndarë. Pra më shumë të shërbejnë në bashkim dhe jo në ndarje. Shumë faleminderit të gjithëve, ju uroj natën e mirë dhe më takojmë në aktivitete të tjera. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë. Teuta, natën e mirë. Natën e mirë atëherë, më takofshim. Më duket më mirë takoshim. Faleminderit shumë. Sa pa ça borx. Faleminderit dhe juve, natën e mirë. Natën e mirë.